Ky emision sponsorizohet nga Vala. Mirëmbrëma. Kryeministri Ramush Haradinaj është kthyer dje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku për dallim nga krerët e tjerë të shtetit që ishin atje, ka zhvilluar disa takime të rëndësishme, siç ishte ajo në Washington, më saktësisht në Pentagon. Por për vetëm 24 orë nga kthimi në Prishtinë, një sër ngjarjesh ka ndodhur, si në qeverinë e tij, ashtu edhe në Kosovë. Ngjarje interesante thuhet të kenë ndodhur edhe në New York. Sonte, kryeministrin e kemi të ftuar në Përsing për të diskutuar për krejt këto zhvillime. Bashkë me mua është edhe gazetari Berat Buzhala. Zoti kryeministër, mirëmbrëma, mirë se erdhët në Përsing. Mirëmbrëma Leo, mirëmbrëma Berat. Një ditë para kthimit tuaj në Kosovë, shtunën më saktësisht ishin dy ngjarje interesante. Një që vetëvendosja arriti ta mushte sheshin me protestues që protestonin kundër ndarjes, edhe tjetra një lëndrim i kryeministrit i presidentit Thaçi në veri të vendit, më saktësisht në Ujman, cili ju duk lajm më interesant. I harru edhe një, edhe vizitën në FSK, presidentin. Një ditë e boni. E kom pyetje në fakt më vonë. Faleminderit, Leo. Do thotë unë kam qenë ende në vazhdim të vizitës atje, edhe shtunën e kam pas një pjesë të agjendës. Shtunën nuk thesha, mirë po i kam përcjell zhvillimet tu. Faktun kam pas emërue si të ngarku me punë të qeverisë zëvendës kryeministin Hoxha, Enver Hoxha. Pas shkrup me stimin Amerikë, me rastin e shkumit, se ishte një javë e tanë, edhe në ashtë ndonjë nevojët e ndonjë që ta ketë autorizimin. Mirë po, e vërtet që për protestën ka pas parlament shumë më herë, edhe kem përcjell edhe kem ditë që do të ketë pjesëmarrje, se tema u aktualizu, ekzistonte një shqetësim për temën e caktuar, pra që të mos ndodhë ndonjë lëvizje me kufim, me territor. Edhe ndjem mirë që protesta ka qenë pasore, do në që ka kalu me dignitet, mendoj se kanë mujtë me marrë në flamujtë Kosovës, më shumë, edhe ndoshta me ndihmu porosin edhe me porosit me fjalë, me ndihmu që territori, 17 shkurti, kufit nuk janë opcion ose për diskutim. Pra ju ardhë mirë ku i pat, për jashtë këtë pjesën me flamur, për faktin që pagashonin njëtën kaos. Tashom nuk u bo lajmi keq Prishtina me dhuna, me ngjarje tjera, është i mirë ta dini. Përkundër faktit se u protestu për një temë, prapë nuk dulen në lajme për trashëgira, për punësia, për ku diun, po ishte një protest shumë e qytetëruese dhe mendoj se e vlen me i falendëru gjithë protestuesit edhe për një çështje të tillë. Shkumin e presidentit atje do të s'kam pas parlament që do të shkon. Pak koincidencë dita e protestës, dita e vizitës e kuptueshme, po megjithatë unë mendoj se është e drejtë e presidentit vendit me shku në që do vendit vet, në Kosovë edhe në veri, edhe nuk e shoh si diçka të kontestueshme. Kryetari i parlamentit të quajti spektakël i panevojshëm. Po tani, megjithatë, përkundër faktit se kjo tash është dita e protestës, prapë nuk ka diçka të kontestueshme. Dohon presidenti bazës vetë kushtetuese, përgjithësive të veta mund të viziton që ndo pjesë të vendit vet, të ardhët vet, edhe po ashtu mekanizmat e sigurisë, mekanizmat tjerë janë të obliguar me garantu vizitën. Ajo dukej vizita e presidentit fliste për Ujmanin sikur për një liçen në Zvicër që e ke vizitu për herë të parë, pra bukuritë e Ujmanit, rrethi, pra u entuziazmu me një liçen i cili është aty që një 40 vjet me gjas. Po tani u pa mo që pak a shumë ishte porosi, mesazh, ishte ta quaj ashtu një ngjarje me qëllim, pra nuk ishte një ngjarje veç rastishma rutina u kuptua ajo që ishte një ngjarje porosi, mendoj. Ju deklarut më herët fakt për Serbinë apo ishte mesazh për politikën e brendshme? Po tani mendoj që për gjithë është nga pak. Për shembull, për politikën e brendshme po ashtu është se ja këtu jam i Zotit, shkoj në vend tem ku du. Edhe do thotë plot argumente të tjera, po edhe për Serbinë një masë është se do thotë shkoj ku du, vi është vendi jam, udhtoj. Mendoj se është për gjithë nga pak. Kishte edhe një porosi edhe për ju, zoti Haradinaj, sepse ju deklaruat që ju shkoni në veri, po shkoni pa kamera, edhe ai tha që unë shkoj, po shkoj në mënyrë transparente, si jo sikur të tjerë, tha dhe la me kuptu që bën një thirrje që kur shkoni ju tjetër herë,
me të regu medjave, sepse si pas ti vizitat e juja mund me qenë kontestuese edhe vendet ku i vizitoni ju. Po tani, unë s'muj me hi në gjykimin e ti. Sigurisht e dini që ka mendu për ju. Jo, mundet që po, nuk e përjashtoj mundësin, po unë s'muj me hi në mënyrën si gjykon ajo, është gjykimi i ti. Po. Po unë e bëj ato që i gjykoj drejta, edhe veproj ashtu. Unë jam i rregull në veri, në shumicën e Ku keni raste. qenë ju, zoti Haradinaj? Unë shkoj në veri zakonisht në Mitrovicën veriore rregullisht. A keni qenë të Milani, Radojqiqi? Kom shku në Mitrovicën veriore, në zonën ku bananaj, ku jetojnë ata të gjithë, ku jenë aty, po rregullisht disa. A duhet me tregu, janë disa praktika në botë ku liderët ku shkojnë tregojnë. Pra me tregu e mi njoftu mediat, për shembull presidenti Trump në Amerikë e ka të obligueshme, kudo që shkon ju thot jam në këtë vend këtu. Po ajo çdo ngjarje është mediale, na ju kur vjen ai në qeveri ju keni pa, na bëjmë fotografi, ju njoftojmë që kemi pa. Kur vin në shtëpi për shembull njerëz nuk njoftojmë, unë komplet takime qindra, mos më thonë mia takime me palë ndryshme që janë mediale. Vicepresidenti zakonisht ju godet në këtë aspekt, për shkak se edhe në konferenca ka përmend Milan Radojqiqin në kryetarin e listës sërbske, ata shkon një post politik në fakt, këtë kohën e fundit, ju godet në këtë pjesë, pra edhe të shtunën ishte mesazh për të. Unë hiç më ndjek, që më godetaj në të. Nëse ai mendon që ka diçka të keqe rreth kësaj, le ta informon popullin çka është e keqe. Po mu nuk e ndjek kjo, unë kam vetë besimin të bindjet e mia, mund ta kem përballë cilin do njeri të globit, po jo më që jam. Pra, kur gjë me mua ndryshon. Ai kalon me kuptuar në disa prononcime të tij që Milan Radojqiqi mundet me qenë i përfshim me një vrasje në veri të Kosovës. A keni biseduar ndonjëherë zoti Haradinaj me Milan Radojqiqin për vrasjen e Oliver Ivanovićit? Ja. S'keni biseduar për këtë këtë? temat mia ato. Ato janë temat hetosisht, prokurorisht. Për ndryshe, ai është vendimarrës i serbe në veri, vendimarrës kryesor. Mirë po është i përfshim edhe në mendohet që është i përfshim, Po tani edhe në botën e nëntokës. Pra ka dyshime për kontraband, ka dyshime, është njëri i pasur shumë zoti Milan Radojqiq. Se di për vesën, se kom atë pasurinë, as kur gjë, veç e di që ai vendos për listën serbe. A vendos edhe më shumë se sa për listën serbe, a vendos edhe më shumë, për shembull zoti Thaçi po thotë që në rreth e tha nuk e kontrollojmë tha na më veriun. Pra e pati një deklaratë që ajo pjesë ndoshta nuk na duhet më sepse ne s'po mund me kontrollu. Tani, kur ta keni ata këtu mund të bisedoni me ta çka ka aluduar ai sa të neshëm në atë shkoj, s'po di për çfarë në veri ka mendu. E ka mendu sigurisht në aspektin toksor të veriut, jo në veriun ujor. Ku pa në fakt të lëndru, a kishe para pa se mund ta bënte një veprim tillë për shkak se zoti Thaçi njihet në fakt që sa herë që ka pas ngjarje që janë lidhur me të, e ka bën nga një veprim që i ka habit shumë kënd. Po mendoj që është diçka e pritne për politikanëve, kur dikush mundohet me kontestu një aspekt ata e dëshmojnë të kundërtën. Me marrë një bark në Vërmicë, me shqua atje, me marrë do ministra. Tani, si politikan, si presidenti i vendit, unë s'muj me kritiku atë se ka shku në veri. Unë s'kam qysh me kritiku, është në rregull për mu, edhe le të shkojnë atë tjerë, s'kam asnjë problem. Ka shku në veri, barka, automjeti, pse, se çfarë të keqe ka. Unë se kam problem. Juve që u duk një angazhim, goxha i madh. I ketë krevëve të institucionit për mja mundësu një spektakël, zotit Thaçit. Tani spektakël edhe është, po edhe ka efekte tjera, edhe është një vizitë e institucionit, shtetit, të presidentit. E që shishini, zotit kryeministër, një gjahë, për shkak se zotit Thaçi prej të paktën prej qeshorit ka folë që si do ta marrin Preshevën, pra për lëvizjen kufive, shumë kush ka besu që Ujmani do të jetë një prej pikave negociuese. Tash pas kthimit New Yorkut, nga New Yorku ai shkon në Ujman. Ju keni marrë një qendrim vazhdimisht kundër këtij opsioni. A është një farë tërheqje e zotit Thaçi për këtij opsioni tash pas kthimit nga Amerika, apo pse shkoj bashkë tash pas 20 vjetëve që s'ka shku asnjëherë? Që e përçesh edhe një herë, përkundër faktit që është dita e caktuar ka qenë aspekti medial i caktuar mu pa që është dëshira me dëshmu që jam atje. Unë nuk mendoj që na si Kosovë duhet me marrë tragjike faktin që ka shku presidenti i vendit atje. Dohon shumë mirë që ka shku. Edhe nuk shoh diçka të keqe. Jo, pse s'ka shku më herët? Po pse s'ka shku më herët, pse shkon prapë? Këtë janë pyetje, po prapë ta zonë sekretari i qeverisë, s'më më hom pse ka shku presidenti atje. Kështu që ka shku në rregull. Unë ju thash që jam i rregull në veri, jo vetëm në Mitrovic, veriut jam në zona tjera, veriut i rregull. Shkoj takona, bisedoj me ta, shkoj me një ashton të policisë, atje s'ka nevojë më rrit kërkush, jam në vend temin,
jam i rregullt, edhe jam disa rrasht atje, edhe shkojnë në vazhdimsi. Edhe ku jetojnë Serbt, edhe ku jetojnë Shqiptarë, që ka Shqiptarë në veri, nuk janë veç Serb. Disa fshatra. Edhe komitetet tjera. Mi po, kam shku me kujdes për arsye se porosin që du me e unë është tjetër. Unë po du me i siguru Serb të veriut, edhe Serb të këtë që unë do t'i respektoj gjithë që jetojnë në vendin tim. Nëse eventualisht Serbia një dit nuk i mbron ata, nuk janë të rreziku, se ata mund t'i besojnë Prishtinës, Kosovës, mund t'i besojnë në Shane. Për këtë arsye mendoj që Kosova do të me fitu një farë kualiteti që ka ndohë vizita shqyqur që ka ndohë edhe bolë mirë, edhe do të ndohën prapë edhe është në rregull, edhe kjo është bindja eme për ta. Mirë, para zotit Thasi, zoti Haradinaj, në të liçeni u Imanit në një vizitë shumë pak glamoroze dhe normale, ishte Vučić. Edhe nuk u bë shumë zhurmë, ma shumë u bë zhurmë për zotin Thasi sa për zotin Vučić, i cili... Aty është edhe gabimi janë, na do të me kuptu që pse mos në shku presidenti i vendit tonë, ashtu. Po, ona tjetër është interesi i Serbisë nuk është ujë, nuk është liçeni. E di se u bë shumë zhurmë, edhe unë të rek, vëmendjen ka liçeni i Gazevodës, nuk është as tan tërgu, se mendohet që o eksploatua jo mija e shtan tërgut. Interesi i Serbisë është një vazhdim, një vargmal që vjen prej Kopaunikut, Kaleshaku, drejtim Leposavicit, se aty në xhehet. Në Serbia aty e ka targetin. Nëse eventualisht kish mujtë e marrë qatë pjesë, e merë xehen, rezervat e xehes. Po të fjallë për xhehet pa eksploruar me hala. Po, minerale që janë të çmume, që industrit ka nevojë për to, edhe që ka investitor potencial në përbotë që dojnë në i marrë ato, ata shiten nemi njerë 1.4 miliard dikun në anën tjetër. Është një vazhdimi i rezervave, është pa e zonë. Serbia nuk është mungesë, ka ujë bollë, Danubi e merë shpesh, e lumej tjerë, dhe nuk ka mungesë ujë Serbia, edhe nuk i vynë kjo ujë, që a ujë vetëm kënej mu i vjenë, s'mu i shko vërpjet. A mund me thonë që i ashetë Kosovës, po sështë aty halli. Halli mendojmë që i Serbisë, është kryesisht që ajo është një farë korrizje, unë e kam vizitu atë zonë, ajo interesant Serbisë besoj. Pra, nga Jarinja ndajtim të Leshakut, të Leposavista është zona që intereson Serbisë në të djathtë rrugës, kur shkojmë djathtë rrugës, është për shembull ajo vjen deri te Ceraja e Shales, është kushtohet Ceraj, Bishtriç kushtohet Ceraj në vendbanimet shqiptare në djathtë, është ai korriz, vargmal ashtu. Ai intereson Serbisë, ai intereson gjithkujt në botë, aty janë rezervat e xhehes, matmajat. Nuk janë këtu ku është shpimi i satëm, se kjo është eksploatuar. Në fakt se intereson shumë çka në Kosovë, Serbisë e dim, po pse tash ka fillu pa prit mos me ju interesu edhe njerëzve tonë, liderëve tonë që pjesë caktuar të shkëmbej me Serbi. Edhe ku ju pyeta në fakt se a ka ndryshuar qëndrim zoti Thaçi, e lidha me një takim që keni pas ju me Mitchell, domethënë me nënsekretarin amerikan të shtetit që ishi bashkë me zotin Thaçi. Tash opinioni gazetarët kena pritë se në këtë takim në fakt do të qartësohet më shumë prej pozicionit amerikan. Pra, rreth kësaj ideje, ju keni qenë takim bashkë me presidentin aty, a ushtru kjo çështje, edhe cili është qëndrimi amerikan për opsionin e ndomjes? Tani, bishedat në takime kështu të mbyllura nuk eksplorohen në media, po unë më i siguru që në secilin takim, ku do që më është dhënë mundësia, unë kom paraqit pozicionin tim që kem nevojë për një zgjidhje, për një marrëveshje obligative ligjore me Serbinë për njohje, por në asnjë mënyrë kjo as mund të vjen përmes shkëmbimit territoreve apo lëvizjes kufireve të Kosovës. Kufit e 17 shkurtit janë sovraniteti ynë, integriteti territorial dhe sovraniteti dhe prekjen ata prek në substancën e shtetit tim. Këta keni thonë edhe me Ves Mitchell. Në çdo takim. E çka ka thonë ai zoti Haradinaj? Kur ta keni në studio pyetni. A ka ide, mirë, okay. A ka ide konkrete? A jeni njoftuar, a keni marrë vesh gjatë kësaj kohe, që ka ide konkrete pi palës tonë për këmbim territorëve me Serbi? Nuk ka qartësi të madhe, domethënë se çka na kupton kjo, ky far korrigjimi i lehtë, demarkimi, kush e diun marrja për shefs, nuk ka fort qartësi. Mirë po, nuk ka logjik, do të thotë në asnjë variant që Kosova me hap për diskutim vetveten. Kufit e 17 shkurtit. Do në është kabimi ma kardinal që mu e bë Kosova me bë. A ka hap zoti Thaçi këtë? Nuk e kam dëgjuar. Takim me Ves Mitchell. Jo, parimisht jo për te takimeve në intervistan, prononcime, a besoni që ka bë gabimin kardinal që po thuni ju, që e ka hap këtë tim?
nuk muj me e gjuku kështu se në një dokument, një material, një diçka nuk e marë, po jemi pyet në vazhdimësi çka mendoni për këtë opcion. Do thotë nga dikush ajo fol që mushtru për diskutim, askush nuk e ka thonë, diçka muj me e siguru që Amerika nuk e ka dhonë një formulë, nuk ka thonë që duhet ta gjendë çështën në këtë mënyrë apo në atë mënyrë. To ju garantoj. To muj më garantu në emën të amerikanëve. Amerikanë nuk kanë thonë kjo është mënyra që duhet ta arrini marrëveshje. Ata na kanë siguru që do t'jenë të hapur në propozime, sugjerimet që mund marrë deri një marrëveshje, por nuk kanë thonë ata marrëveshje. Mirë, por nëse atyre ju ka thonë dikush për janës tonë që ne kemi një zgjidhje kreative me zotin Vučić. Ata kanë thonë që ne e përkrahëm zgjidhjen kreative, pra a do ta përkrahnit ju? Do ta shërtojmë, kanë thonë çdo herë, jo përkrahim runu. Zoti Radinaj, a e përkrahni ju një marrëveshje të thoqit me Vučić për këmbim territoreve, me kusht që e marrëm edhe luginën e Preshevës, edhe e japim veriun e vendit. Pra, pyetja është direkte. Zoti Thoqi ka thonë që ka qenë një plan famkeq i Rankovićit, janë ndru 3 komuna me 3 komuna. A besoni në një që ka ekzistuar këmbim, edhe pse demografët e shohin ndryshe, edhe e dyta, po të na ofrojë pe Serbisë, më na dhon Preshev, Bujanovc edhe Medvegjë. A do të pranojë me dhon Leposavicin, Zubin Potokun edhe Zveçanin? Unë vetëm i beshoj Kosovës 17 shkurtit, kufive të saj, të 17 shkurtit, edhe nuk pranoj askush me hap për diskutim, çfarë do aspektit të ekzistencës son të 17 shkurtit, të integritetit, të suverenitetit, të kufive. Pra kush do që guxon me hap këtë temë tavolin ku jam unë, nuk do të marrë më pjesë. Kjo në kupton që nuk do ta ketë kërkush kur për krahjen time me hap kufit e Kosovës. Përfshirë as presidenti Thoqi. Askush, kush do qoftë. Më intereson me ditë në takimin me Wes Mitchell, a shtroi zoti Thoqi idenë e tij për korrigjim të lehtë, të fortë, të markim këto që këtë verën e tha, a tha dhe në takim me në sekretarin Amerikan të Shtetit? Drejta ime është kështu, unë kam drejt me thanë vetëm qëndrimin tim, ato që kam thonë, s'mund të flas për palë tjera një takim pune konfidencial, që është punë realisht, edhe nuk e gëzoja drejt, edhe është një rregull e pashkruar që s'bëhet ajo, vetëm mund t'ju siguroj që në cilin do takim, gjuha jame ka qenë shumë e saktë, shumë direkte, prekja në pavarësinë e Kosovës, në integritetin territorial, në suverenitetin e saj, në kufi, është projekti rusëve dhe i tjerëve. S'mund me qenë i shqiptarëve, as i amerikanëve. Pse? Sepse Kosova është kufini i Amerikës. Është Amerika e ka bërë këtë kufi. Tomahawk-at, edhe UÇK-ja edhe populli edhe këtë, po Amerika e ka bërë. Nuk mundëm na me tërhek Amerikën magnet që me hyj Rusi më mbrana. Nuk e kem këtë drejt. Unë i kam thënë disa herë që këtë punë e bojnë çizmet. Shumë njerëz kanë kujtuar që po bëjë gare, po vetë çizmet e bojnë to. Çizmet e Amerikës nuk ju interesojnë to pallavrat tyne që thonë po revizatojmë kufi. Se fakon me revizator kufit, nuk është kreativitet po revizatojmë kufi. Çfarë kreativiteti është me revizator kufi? Ja tradhti, ja dërzim, kapitulim. Se s'ka aty kur gjë tjetër, kur gjë s'ka emër tjetër. A jeni përballë me pyetje në fakt edhe prej miqve të Kosovës se në rregull, po pranojmë këto që po thuni që Serbia duhet me njoftë realitetin e krijuar me 17 shkurt 2008, po a kina i zgjidhje qysh me e bind Serbin që me ardhejt e njoja? Po na për shkak se ushtru disa herë kjo çështje prej njerëzve të ndryshëm. S'është detyrë jame me bind Serbin, kur do në tale ta bindin vetën. Nëse është në interesin e tyre, njihemi reciprokisht, nëse jo, vazhdojmë rrugës vetë se cili, asnjëherë se kam marrën për detyrë me bind Serbin. Pse me bindun? Nëse do ta bind Washingtoni, ta bind Brukseli, Berlini, pse unë me bind? Unë do t'i kryj detyrat e mia që mi jep kushtetuta e vendit tam, respektimi i përgjithësive ligjore, i komuniteteve, do të sillen me dignitet, me shërbë të Kosovës, kaq. Pse unë me shku me bind shtetit fshi, qysh me bind? To unë s'është detyra jame. Kjo është çfarë presidenti po thotë. Pra na po të parashtrojmë se ju jeni dy njerëz kryesorë të Republikës së Kosovës. Faleminderit ndeshim. Po, edhe juridikisht. Edhe presidenti po thotë që ndryshe na nuk mujna me bind Serbinë nëse nuk bëjmë. Nëse ka mendu dikush me bind Serbinë, ka veme ka. Për ndryshe thotë nëse s'bojmë, kemi mu shëndru si Palestinë, kemi mu shëndru, nuk e kontrollojmë verinë e vendit.
A është Kosova aktualisht në rrugë për mu shëndru në Palestinë, zotë Haradinaj? Ja, është në rrugë veç mu konsolidu ma shumë, mu po shtetë që i ka hije. Debati i fundit a mendoni që ka ndiku negativisht në njohje të Kosovës, pra është zvoglu ritmi i njohjeve, që të mos themi është ndalë krejtësisht. Në antarësimin e Kosovës, presidenti tha që në Interpol kemi problem mu antarësu. Pra, Qysh në start, ka deklaruar në intervista publike, pra ju jeni njerëz, kabineti yt po merret me atë çështje, ministra tu po merren me atë çështje. A është e çuditshme që presidenti më dalë me tregu që sa vështirë kena mu pranu në Interpol? Po, nuk ka thonë vërtetën, nuk është lehtë. Është proces i vështirë, se është si me hy në OKB. Okej. Njëta formule votimit, po, është proces i vështirë. Mendoj që edhe presidenti dhe gjithë ne po bojmë punë të mirë që kjo me ndodhë. Dhe të gjithim ka lipim vota. E falenderoj për tjetë nga zemra edhe ministrin e jashtëm, Bexhetin. Unë e di që këtu është folë shumë një protokoll i orëqime, po e siguroj çfarë punët palashme ka bëu mas të ngajt me gjithë aty në delegacioneve. Të ngajt e kemi po. Po që pa ty Mos bëj gabim, fakt se i keni për po s'ka që aty ishin panajer. Nuk e bëjë një farë panajiri, që të në objekt. Këtë delegaciona ishin e të tërë, që zomerë ke kush vesh, këtë ngaj një, ngaj tjetëri. E që shhit, zotë Haradinaj, sepse kryeministra Serbisë pyeti Bexhetin, tha me çfarë, zotin Paculli e pyeti me çfarë leje jeti këtu, zoti Paculli tha me lejen e ju jemi këtu. Jo, kemi hyrë si çdo delegacion i shteteve të tjera, do të thotë na tajtimin e respektin e kemi pas si o mas miri, se me eskort VIP mbrenda, domun me automjete, me çdo gjë që i ka hije, po statusin mene kem pas si çdo delegacion shtetëror, po hymë se i kemi dajt e fort. Dajt i kemi Amerikën. Po, normal. Në fakt, nuk është hera parë që po merri pjesë në javën presidenciale. Unë hera parë që kam shku. Ju po si Kosovë kena marrë pjesë edhe si kur çdo delegacion tjetër kënd dush merre, cili do shtet dush çat tajtime kem pas edhe na. Po në pritja në hyrje me të marrë, me protokolle, VIP, pas një kontrol, pas një sikur me shku të shtëpia jote. Që si delegacion i Kosovës, apo si delegacion... Unë shkom që të delegacion që... Si nipa të Amerikës. Shti, Kosovë ku pas shkrumë që të kunë, ID Kosovë jam... Shak se u diskutu në fakt, gjithë mos, se qysh po marrin pjesë delegacion i Kosovës... Që të din, Amerika i banë to punë... Përmes pranisë amerikane... Mario, ata e komandojnë edhe këtë bënë ma shumë, nuk... New York është ajo. Sa ka qenë kabineti i madh, sa veta i një shku? 20? Totali. Jo. Bashkë presidenca. Ka dalë një listë dikon. Pak më pak, në fakt se ka ndryshuar që lista pak më pak. Unë veti peshti kam qenë. Prej kabinetit. Pastaj ka qenë edhe zëvendës kryeministri sigurisht edhe ai me. Po 2-3, po s'ka pas as Bexheti shumë, 2-3 vjet s'ka pas. A ishte normale vrapimi i zotit Paculli prapa? Përveç aty që vrapu ju. Po shiqora tash unë stime vashtu, po ai vrapoi ke ku je vlla aty, ku je vlla aty, ku je këty, merge jam Kosova, Kosova. Votën Interpol, që ashtu ku kryqën aty punë, kam kanë herë, aty s'kisha as më ullë, aty grupe, ishin e delgjën, po beso ti, unë e kum pa këta, mena ditës, po dish me thënë bure, pa mujshme që ka bëjke, sa ngajke, sa... Ju morët pjesë në disa takime me Thaqin dhe me Pacullin, nuk morët pjesë në disa tjera, për shembull mungut të takimi me zotin Erdogan. A ishte taktik mungesa juaj aty? E kisha takimin me sekretarin e NATO-s, mu dash me vazhdu. Sikur mos ta kishit atë takim, a kishit marrë pjesë me zotin Erdogan? Jo, nëse kem pas agjendën e njëjtë mos më trajti, kem pas ndame agjendën, në disa takime përpara jemi marrë vesh me shku bashkë, ndërsa unë i kum pas disa tjera ndaras. Po i kum bërë takime të mira, për shembull takimi me kryeministrin e Holandës. Po, e cilat janë api pengesave kryesore për viza. Tjetër se u zvi gjithë, mu lavdu me bo kiamet, edhe nuk i fort mediat e maja me veti, po është takim e peshë. Kush i pat mediat e maja me veti? Ja, tona që të në kona, ta kenë, po me respekt për ta, po kuptimin unë si ku marrë me bo këto, ati dëshmit mira, po takimi me Mark Rutte, që është kryeministri i Holandës, nuk është takim i pavlefshëm. Holanda dhe Franca janë dy vendet që bëjnë mas shumë të pengesa për viza. Po, është një vend bukur i madhë, me numër banorë. Holanda e Franca, prandaj po. është një vend me numër banorëve, si ekonomi është e fortë, si ndikim global është e fortë, si ndikim BE ka shumë peshë, ngojnë zonën e tyne. Zakonisht Holanda ka atë rolin e të shtirit me në BE-sh. Kanë qenë shumë kritik për pozicionin e Shqipërisë, të hapja e këtyre temave. Na ka prit në ambasadën e tyre në New York, çfarë kujdesi, çfarë respekti, çfarë do unë i falenderoj shumë për ti. Jo, për çdo gjë, për mënyrën që na ka trajtuar, nuk na ka bëu muni si vend i vogël. Po në ka bo më njësi me që në i veni madhë, respekt, kujdes, bisedë, kemi folë gjënë gjatë për temat tona. Cilisht i qëndrimi Hollandës për viza, sigurisht e keni folë këtë qështë? Ata e thujnë vetë që unë, ja u shpjegojsha muhabetet, deri tani e dini që kemi jesë shumë
Tani kam vetë çështja e ministrave të mbrëmshëm ose e qeverive, kabineteve qeveritare, ministrat me gjata, dojnë me ditë çka mendon parlamenti i tyre. Në Holandë është ma shumë duhet me punu me parlament. Të Holandë është paka shumë me parlamentar. Ku djata ekstreme shumë e fuqishme. Në Francë fuqia është te presidenti Macron, pa duhet me shku ka presidenti me bo përpjekje me mritaj. Mirë po ne kom bo bukur shumë punë për vend, po nuk bën me thonë krejt. Thonë shkur për që që une kom punu gjatë që me ardita që Kosova më nderu, që ashtu si nderu prej sekretarit mbrojtës. Asnjëherë se kom... Po kena me full gjënësisht për takimin. Po asnjëherë se kom lavdu punën që e bëj dejta aty, po nuk është rashi që të pranon, për shembull, sekretari Matis është mbi 40 vjet ushtar. S'është i martuar, s'ka fëmijë, s'ka familje. Vetëm vlerë që e ka njeri ma i dignitetshëm, ma i devotshëm punë, që i ka shërby vendit vetë tonë në jetën, e ka pas uniformën dhe flamujnë Amerikës. Edhe Amerikën që vlerë, ata e ka, e dashnia ati, me dala i njeri me të marrë të kerri, me të qitë tokën e nderit, me të përit, e me të përqilë prap ditë e kerri të i rashi, vetë. Nuk është pak për Kosovën, që thëmë dejtën për një vend 2 milion banor, e me të bo muni i thu që je i barabat me do, në takime. Do puni kem kry, po na jemi vend i vogël, kemi vështirësi, kemi besadarmis që janë bukur të zotë. E na skuqojmë me bo hafat, me gabun hafa, do t'jemi të kujdeshëm, do të punojmë. Qatë bisedu të fakë për Matisin, u tha që keni morë... Qatë pasë dhe pytje leo... Kena me dorë të New York, prapë. Okej, të dorë ka me dhe të thashë për së nësët. Dorë të New York, vishë ta sërëm që të qështën e ushtrisë fakë, me që e hapi pritjen që ja ka bo sekretari James Mattis, kryeministit që i pomë, fakë, pomit. Cili qëndrimi tëre për ushtrinë? Sekretari, do të thotë, tash prap nuk është detyra me thonë këtë që ka thot ai, po ju sigurej kështu, pasi më ka uru me shardhen, ka të regu që kishte letën time para vetësh, me 3 ligjet. Ligjin e FSK-s për shërbim, FSK dhe Ministrisë Mbrojtjes. Ju i keni dërgu letra ati para prakisht? Kom që shumë letra, këto ko, një plët adresa, i kom kërri shumë punë, po nuk i kem bo publike, na jari vojmë. Edhe i kanë gjerë, para vetë. Doko që veç presidenti u ka punon që të kohë. Jo, viti sa puna vojë. Po nuk është reni se do punë masit kryen këtë punët herë, bojmë një spjegim si ka ardhe i të puna. Po me full në gjdo hapë. Takimin me Matis, si e keni siguru? Shumë të jeshtë e kom lypë. E ke kërku vetë, për mes ambasadës këtu, se po supozoj që edhe politikanë tjerë të Kosovës kanë kërku takimet niveleve të ndryshme. Po, s'ka dërë që... Jo dërë s'ka, po qysh arrite dhe të takimi? Po, si që tash kune pej që jam në Kosovë, pej në se dhere i sot, me ushtarakt e tyne kom komunikime dhe i kom respektu. Ata janë një familje, një par njerëz janë, që edhe pse Amerika është e madhe, njerëz që përfaqësojnë Amerikën në sigurie që dalin jashtë vendit, një familje janë. Kanë respekt për një tjetrin, kanë profili e im të ushtarakt e tyne, është që jam i sinqert, që du vendin tam dhe që i respektoj ata, që bëj lojna, si mastroj, që bëj hile. Kërkesha u bo edhe për mes ambasadës tonë edhe këtu, edhe vijat ushtarake, se Amerika ka atashe ushtarak këtu, pra të gjitha e kam pas në djeni kërkeshën teme. Mirë po vlerësimi, kuptohet ka ardhur përshi shpeja aty në vendi marsve. Unë para do kohë kisha në Prishtinë edhe zëvendas admiralin Colin Kilrain, që është i bazuar në Evropë. E këta janë njerëz që i kanë shërby vendit vetë 10 vjet. Janë njerëz që vërtet devotshëm. Edhe fakti që të lojnë me shku në West Point, po sasaj jo, vish me shku mua si turist, po ta jepin të drejtën me drejtue 5.000 kadetëve tyne, 4.400 pak kadet, edhe sa staf akademik e tjerë, ti me ju folë, kush je ti, qka Kosova, qka danë me ju majtë fjalë, është edhe me të bo ato ndërimet që i bon ata. Ka pas para jush edhe zonja Tifeta Jahjoga? Po. Paka shumë i njëjta logjik ka qenë edhe njëjti... Shumë, presidenti ka qenë shumë e mirë në PR-in ndërkombëtar, karakteri i kësaj hyrjes time aty pak më ndryshon. Qysh më ndrysh do t'era dinaj? Si qëni, këqyne fjallën që më është dhanë me u folë, dhe këqyne që ka ndohë për kadetve mrenë, është paraqit që një shushtarak, një general i luftës vetë, një background për para, ku shoky. Unë se të foli këta, pse jo mund. Po nëse ishin i brohëritjet e tyne,
E shini që si ka shku kjo vizitë. Ka pas broheritje edhe për zonjën Jahjaga. Me siguri po. Ka pas në atë kohë. Me siguri po, nuk e maj. Mund të ka qenë më mirë se jam, ja? Jo, ishte një tendencë, kur s'ka kur gjo pritjes, mirë po ka qenë për hir të vërtetës edhe zonja Jahjaga, aty edhe është prit mirë. Unë besoj që po, dhe çdo udhëheqës që yni pritet mirë në Amerikë, besoj. Jo të gjithë. Besoj, po ju siguroj që kjo pritje në West Point nuk ka ndohur ndonjëherë për një ashtonë. Që kjo, do në aty me një element caktuar, ka mujt me hy, me qenë krejt, po siguroj që pak më ndrysh. Arsyeja është thjesht, ju thash, bota e ushtarakëve kuptohet ma lehtë në veti, edhe ata shumica aty ne përjetojnë edhe mu si një farë luftari, kolege, nështë edhe na një farë bash luftari, për faktin që dhune diçka që është vlerë për bashkë me Amerikën lirinë, e kom përfasu, ose përfasoj sot ose nesër, edhe pritja është mandrësh, pra vjen për shkak të ndjenjes, si po e pret, dikan që po ashtu të kupton. Ju gazetarët kuptojnë në veti, për shembull, sportistat ndërveti, biznismen ndërveti, akademik ndërveti ma letë, unë botën e ushtarit e marrë vesh ma shpejt. Adi ma sakt muj me komuniku, kjo nuk është në vesh për parësi, kjo mund me kona malësi. Mi po për ta ju siguroj që pritit kërën bo në West Point, që unë kam qenë, unë në West Point 2000 nitën. Unë nuk është kjo hera dytë për mu. Në 2000 nitën kam qenë në West Point, para kësaj herë. Mi po edhe kjo, edhe është pritë tjetër, do është ka qenë pritja që e dip se po flasë. Do shihet aty, nëse vini me pa që ka ndohë, nëse i meni vetëm fotot që na media s'kem pas shumë, po incisive të shini se po flasim gjëra tjera. Prap të Pentagonin, fakt. U tha që tashmo pas takimit me sekretarin Matis ka qartësim rreth krijimit të ushtrisë Kosovës. Po ka. Tash, këtu më intereson, zoti kryeministër, se ndoshta ky nuk është më sekret, pra për çfarë pozicioni po bëhet fjalë? Për ndryshimin me kushtetut të statusit të FSK-s apo ndryshimin e misionit përmes ligjit? Që pa ju në shumë qikrima që... Që kjo është gjëra kryesore. Ju shpjegoj kështu. Sekretari tha, faleminderit që më ke nderuar me letër, me shpjegime, me ligje. Pra ju ja keni quajtur kushtetutën, ligjin? Ja, 3 ligjet dhe një letër shpjeguese çka ka bë. 3 ligje që implikojnë krimin e ushtrisë. Po, edhe një letër shpjeguese me narrativ. I zotni nderuar, unë filani qeveria jeme ka votuar kështu, ju informoj ju me vendimet që kam marrë dhe me ligjet që i kam votuar. Këto do t'i votojnë në parlament së shpejti edhe jam gati për NATO, për partneritet për paqe dhe për NATO. A më falenderoj për letrën, që ja këmë që ja këmë deru, ja këmë bo shpjegimin, edhe moroj sukses në havat e më tejmë për punën e nisne. Që i bie, zotë kryeministër? Ja tha me emër, me krejt, puna marri koftë, kryni punën e ju. Pra jo konsideroni dritë gjelbër? Jo dritë gjelbër, konfirmem maj sakti i mujshëm. Pra ju do të vazhdoni, do të procedoni me ligj? Shiqa, unë e kom nisë këtë procedurë, kontinim me aspektin politik të me... Po shnisë edhe ma herët kjo për hirë të vërtetës, jo për ju është për dikuj tjetër... Ka qena jo, unë e kom vazhdu në fakt, falë. Që ka pas një reagim të fuqishëm... Ja, mire keni, unë e kom vazhdu, edhe kemi shterë krejt ato, përquj ato dëshiren që me i shpjegu qeverive, NATO-s, me i shpjegu komuniteteve, shërbe, gjithdo kuj, na kem kry, do të ato që është detyrim të përquj ashtu politik juni, marrën e këti veprimin qeveri, nuk e kam bë këtë ashtu qësh u provu në një farë mënyrë me qitë që pa koordinu. Koordinimi mund tjetë me blessing, me po, me jo, me koordinu, po nuk ka pas munges koordinimi e informimi. Sekretari i mbrojtjes, pra Ministri Ushtrisë të Amerikës, e përshëndeti punën që e kam bë, e na uroj sukses ma tuti. Kur do t'i shojmë hapat konkret procedimit ligjit, si pike parë zëtë Eradina, janë disa një paket pytjesh kështu. A di që shumë ma para urime për ushtrinë, ty e këtë neve. Pra ju për ushtrinë. Po, që shjo. Ju dini sigurt që brenda këti viti do të formohet? O formu, me atë bekim të si papa kër i beko katolikët për diska që e marim punë të kryme, kur e bekon sekretari mbrojtës. Papa ka beku shumë punë që s'kan shku mirë në fund, po më interesën... Anja tëre, këta bujnë buë, jo. Po, a do të kalon ligji, a do të, zyrtarisht, formalisht zëtë Eradinaj, a do të kemi ushtrinë si vjetë? Jena në tetor. E ke ushtrinë, o kry ushtri, ja.
Jo, nuk është hala, do të bëhet formalisht, Edhe formalisht dhe çdo detaj, po. brenda këtij viti. Që me data e kam një arsye pse na doj me kry një Interpolin me 20 nëntor muajshim. Pastaj mbeten ja 40 ditë me në aktiviti, muj me shfrytzu ato ditë, me kry punë. Po ushtria është e kryme, do më për ushtri. Që është kry kjo që. Jo, për ushtri, shiqani, veç duhet me qenë shumë që publikisht, të më thonë, po ju thamë, bekimin për ushtri e kem, bekimin për krajen, beshimin, ushtria është e kryme. Aspektet tjera janë Para se ta merrni të zbatim në parlament do ta votojnë deputet, do ta përkrahen, është mirë me votu gjitha grupet politike ushtrinë e vet. A do të largohet lista serbe për qeverisë nëse kjo ndodh? Po shiqo, nuk besoj që kanë arsye mu largu. Ata arsye kanë, sepse ata kanë qenë kategorikisht kundër formimit të ushtrisë. Jo, po nuk shiqo, ata mujnë me qenë kundër, po ata megjithatë e dinë që jo çdo vendim varet vetëm nga ta. Janë disa vendime që Kosova i merr, më ndalin. Okej. Një pyetje kam dhe Po, dhe të kthehem te New York dhe ja. Po, e kam një me Gjermani, me gjas këtë punë ke kry para se me përfundu me Amerikë. Pra në bazë burimeve që i kom pas, në bazë biseda që i kom pas, Gjermanët në momentin kur o hap tema, ta kanë qenë të heshtën edhe jo sikur herën e parë. Pyetja jame është kjo. A e keni taku kancelaren Angela Merkel javëve të fundit jashtë syve të opinionit publik, ose a keni bisedu me të në telefon? Për cilën gjënjes të jemi të njoftuar dhe i tash? Jo, kështu, vish takimin të qartë. Post takimit në Londër, kom pas takim tjetër më në ta. A keni bisedu? Takim të Londër, një për i talking point që kom pas ushtrinë. Okej. I kom informue kancelaren për transformimin që du të bëj në vjesht të kësaj. E kom informu bashkë do autoritet, i siguraj, kur kush nuk është i befashon. Thonë, kur kush, asë një autoritet që mirët me Kosovë, as i NATO-s, as i vendeve të Quintit, nuk është i pa informu. E kanë ditë që po e bojmë këtë punë. Ju kom të regu me kohë, i kom respektu, unë do të bëj këtë punë, është vendim sovrani i qeverisht e me. Edhe ju siguroj që me parë dikush me më thonë që s'ke bo mirë që e ke bo, isha prish me ta. Isha unë nuk i dejtë, me shti hundë ka që mëranë. Kjo është diçka elementare që e ka para pa kushtetuta ligjit e venit. Por, ka diçka tjetër, nëse ka një procedurë të marrëdhënies me ta, unë jam përmes batu, me u interesu, po me që atë është vendim sovrani i Kosovës, kine parasysh. Mënyra që shopunu, o bo në respektim, unë s'kam ofendu asë një normë të partneritetit, qof me NATO, qof me këpar, qof me dikan. Është interesant fakt to që tha raportet tuaj me Jo, i kom informu, tash qila forme komunikimit e... Në çfarë niveli keni komuniku me Gjermant, zoti Haradinaj, ekziston një percepcion publik, që zoti tha që përmes firmave lobuse si Ballard ka pas një akses, është paguajnë pare, bële tash dule një tjetër që pe paguaj ke qeveria Kosovës dhe Haradinaj, zdia e një njoftum, ishtë 50.000 funta Ministria Punëve të Jashtme, madje një kolumnë e zotit tha që në Financial Times me gjasna ka kushtu dikon gjys milion euro, që paguat, sigurisht e dini këto kontrata. Po, menoj që shumë mirë që Kosova bën lobing. Për shkakimin e ambasadat. Po, veç nuk mjafton. A ka mundësi që lobimi më kanë të përdor për i qëllime... Jo, tash të nëse përdorim zotë faqë, jo për Kosovën. Nëse përdorim veç për imazh njëri tjetrit, ti të ndrysh. Zoti Ballard, kompania Ballard paguhet prej nesh, paguhet prej Serbisë, paguhet prej Turqisë, paguhet prej Ramës, pra është një kompani lobuse e cila tërheq pas vetës, zoti Haradinaj, një numër të madh shteteve që në këtë rast kanë një farë komunikimi... Që disa kontrata e në trashegu, unë shmë ndryshoj se të edhin ta me qitë në gjëzë të djegin biletën. Edhe nuk i di, realisht nuk i kom përcjell këtë qëto detaje, që me gjithat e po të... Mirë po lobi... Qështë bjen një gazetari me përcjell, ma shumë se ju... Po jo, përbesh është normal që unë është mëri bashkë qëto aspekte, për shamo disat punja kemi besu, ose ministrisë jashme, ose dikuj, janë delegu me to, janë kompetenca ati që... Por unë jam për lobbying, unë menoj që në botën moderne lobbyingu është shumë i vlefshëm. Mendoj që na du të shpenzojmë pare në lobbying në Washington, në Evropë. Mirë po ju siguroj që komunikimi jam nuk është i karakterit të busë. Ju mundi me urëmtu shumë letë, me ditë që beshimin që e kanë mu në Berlin, nuk ka të bëj me kur gjë tjetër pos me mirë. Për nga bërën fakt që besim për shkak se është thonë që ju kini tashmo edhe një linë komunikimi edhe me kancelarën Merkel, madje qëndrimi juj prej fillimit kundër ndarje lidhet me refuzimin e Gjermanisë që ja bën këtij, pra në një mënyrë ata ju kanë trimnu juve që kancelarja Merkel që vazhdonin këtë temë për shkak se edhe qëndrimi i Gjermanisë është kundër ndarjes. Unë vërtet e falenderoj kancelaren
për çdo përkraje që i ka dhënë Kosovës, Gjermania, pe para NATO 9-s, e lemo ma vonë, unë mendoj që Gjermanët vërtet po e përkrajnë Kosovën, edhe jam i respektueshëm këtë përkraje. Qëndrimi im për kufit e për territorin është i shkëlqente i Luanit. Nuk është i ndaj politikani, as të Kosovës, as të jashtëm. Qëndrimi kundër nuk është kundër Hashim Thaçit, po prapë i shkëlqente i Luanit. Edhe këto qëndrimi janë të mia. Dhe sikur të ishin kundër Gjermanët e Anglesë të tjerë, unë atë qëndrim e kam. Unë vjen mirë që Gjermania ka qenë kaq e qartë, na ka bën derë të madh, po nuk është influencuar për ndaj çaku të jashtëm. Unë vërtet kam komunikim besueshëm me Berlinin, me Londrën, besa me qytete të tjera. Mirë, po nuk është kështu. Domthonë gabim është me interpretu kështu. Për ndryshe, te Gjermanët e kam vrejt një sen, që e kam vrejt një gjahë shumë të mirë, shumë kanë potencial me bo punë të mira në Kosovë, sidomos ky parku inovativ të Shtajnus në prezent. Ku ka qenë kufuri Gjermanët? Është një perspektive madhe, Loyola është një aset i madh, na mujmë me bo punë të mira nga këtë vend, na mujmë me tërheq investime, se na kemë problem me një pa punë. Një të gjë kam bo në Amerikë, nuk e thash fort, po kam luftu shumë për investime amerikane. Dhe thot është normal që Amerika me investu në Kosovë, është treg edhe pse mos me hyjë Amerika, po jo, besoni, nuk kam komunikimin me Berlinin zyrtar, na e bojmë edhe përmes ambasadorit tu, edhe përmes ambasadorit tonë atje shumë pak në të njëjtin përmes Beqës, se nuk e monoj shumë. Po në telefon dëgjona, për shembull me zotin Heker, jam dëgjuar hera dy, tash është këshilltar atje. Po shiqoj, ata më besojnë Gjermanët. Te Gjermanët e di një gjë që as nuk i mashtroj, as nuk i raj, as nuk i bëj lojna. Po këto e din gjithë, këto e din shep të Veriut, këto e din meq e armeq. Unë që ato qëndrime që i kam, që ato bidje, në një farë sinceriteti mesatar, se politika pak arte donë, po pa rajt, nuk i rajt. Si kom rajt as njëherë, për shambull, sos njëherë një temen që i kom rajt Amerikantë. Njëherë një temen, nuk ka njëherë një fjallë që i kom qitë, që unë e kom ditë që sot që ashtu në tavolin me ta. Që unë e kom ditë që sot që ashtu. Nëse kom ujtë me honi sanë që se kom ditë të tërsen. Po Amerika që ta e din. Kur për me disonesti, s'ka pas. E çmojnë në fund ata nuk shqeqen në fundit, ajo është vlerë. Edhe tash kur kom pas biseda me ta, i kom hënë njëherë me një rash njënit. Është për ju thonë, tash sinqerisht. Ajo s'ki nevojë, ta se jo sinqeritet ti tha se ekziston. Ta na e dim, tha e kemi historinë tonë, që 20 vjet me ne. Ati ke qenë ta njeri më sinqerti, më që unë i pas venin në raport me ne. Tash ti këto janë, unë kom pagu dhe çmime e krejt, po çka po du me thonë në fund, është mirë me kyç Kosovën, me kyç të Amerikanët, me kyç të Gjermanët. Pse na me pas ka shumë vonesh? Pse Serbia, për shembull, me qenë ma mirë e pozicionume në Berlin se na? Është e mirë për Kosovën mu pozicionume na fuqishëm në Berlin. Është e mirë për ne me pas, edhe në Paris, fuqi, edhe në Londër, në Washington, domethënë nuk mirë me lëshu terrenin. Edhe në Washington, mos harroni edhe Serbia punon. Ata shtin para, ata vojnë lobingje, edhe shtin bukur shumë. Po, shtin. Nuk janë keq. Po na s'do të mu tërheq. Pra, shini, na do të me luftu për pozicionin tonë. Unë nuk e bëj luftën kundër Hashimit, kundër Kadrisa, Albinit, Isës, kur shkoja të ata. Me pas në i temë, për shembull në këtë rast më ka pengu tema. Tema e kufive, teritorit, po, edhe s'po i kompromis me kërkon. Edhe këtu kam qenë i sakt, edhe ju siguroj që e kom kry punën teme. Andozët e Haradinaj që dikush ta këtë krijuar bindjen Washington që klasa politike në Kosovë është e pajtimit për korrigjim të kufive. Mendoj që ju ka bo mirë kjo prezentimi jam për shkak se kanë pa edhe një pamje. Pra kanë pas nevojë edhe për një prezentim. Mendoj që ju kanë ndihmuar. Sepse pa këtë prezentim mendoni ju, ata kanë pas një përshtypje që klasa politike në Kosovë në një formë ose në një tjetër e përkrah korrigjimin e kufive. Nuk e kanë pas ndoshta çast qartë se si qëndro puna. Unë e kam komunikuar edhe me letra më herët, do të kam shpjeguar pozicionet tona. I siguroj që do të komunikojmë shumë me letra tematike, nuk janë asnjë publike, po tematike, këtë procese shpjegojmë çka, pse, si tek janë punuar me meçëm, janë shkruar me meçëm, janë transpektuar me letra, ama japin serim. Na kemi kryer punën me mujtan. Mirë, po ky ballafaqimi i fundit mendoj që i ka shpjeguar do rrethana, mendoj që në Washington sot pamjen e kanë shumë më qartë se sa e kanë pas deri tash.
Edhe në që Washingtoni zyrtar nuk na do të keqen ne. Kur s'ka me na çun drejtim nga Për mediave të para, për mediave të para, shqetësimin mas pari ka ngrit Gazeta Express edhe në media ku punojmë na. Është e vërtet keni mbajtur qëndrim në këtë. Kemi qenë konsistent. Po, e vërtet. Pas një vit më duket. Jo, e keni pas, ju falenderoj për qëndrimin. Fillimisht kanë pas kritika që po egzagjerojmë gjithë këtë temë që nuk është. A mujna me konstatu zoti Radinaj që tema e korrigjimit kufive, që është eufemizëm për coptim, për ndamje, është e mbyllur. A mujna me konstatu që kjo temë do të vdes edhe me Serbinë do të vazhdo dialogu, por për tema tjera jo për këtë? Unë nuk muj me paragjyku që a nuk do të provon dikush me majtë gjithë gjallë të temë, por muj me siguru që nuk do të ndodhë e këtij. Amo ka, mund të ketë prap energji që me mbajt gjallë dhe që me çdo kusht të temë. Mi po me ndodhë jo. Pse? Qëndrimi, sidomos i Amerikanëve, është i qartë. Nuk ju forcojmë kur fash zgjidhjet pa dëshirueshme. Nuk na forcojnë, nuk na thonë bëne këto se s'bën ndrysh. Don Amerikanë dinë me qenë shumë tavon. Pastaj edhe një gjë ju siguroj, shiqo. Ajo që kom pa unë s'kem rrezik. Po nuk më janë al dikuj dëshirën mi reaktivizu, mi më gjalla është. Ja bot qartë fakt, edhe zotit tha që edhe New York, për shkak se ne sot në Express kemi raportuar që ka qenë një tensionim edhe janë shkëmby fjalë të rënda në fakt mes jush edhe presidentit në një takim ku ka qenë i pranishëm edhe Bexhet Pacolli, ministri i jashtëm, rreth kësaj teme. Ja, unë qëndrimet zotit tha që i ka presidenti i ka çatat mia që niko, domthonë nuk janë hera parë që i komunikoj. Edhe i kom qëndrime parimore, edhe ju siguroj e thamë edhe njerë, Dauti vllav me qenë nej, për mu së ndrysho ku gjo. Edhe ju siguroj nuk i kom anti-njonit, kam ujtë me qenë kush do tjetër. Kënë qëndrime i kom të shkëzenit, luajt, se disa njerës kam vdek për ka shkufi. Edhe në biseda që kom pas, sidomos me sekretarin e mbrojtjes, unë i kom shpjegu sa shumë sa. Por jo keni biseduar me Matisin këtë çështje normal, kufive. Jo shpjegu, po e kom sepse ne po çalojmë zotja Radinaj. Jo, e kom fol çysh e flet ushtari me ushtarin. I kom tregu shqip që kjo punë nuk bën. Kosova që prej largimit me McMaster prej shtëpisë bardh si këshilltar për siguri kombëtare. Që ka qenë një njeri shumë i respektueshëm, shumë respekt. Me një memorje për zhvillimin në Ballkan dhe ardhin aty te zoti John Bolton, i cili dihet qëndrimet e tij për pavarësinë e Kosovës. Kosova ka hup aksesin në një formë në shtëpitë të bardhë. Pra është Matis, i njohur si Mad Dog, i cili është një nga njerëzve më të fuqishëm të establishmentit vjetër të Bashkuar Amerikës. Pse s'po mundna me depërtu më në shtëpi të bardhë? Pse po çalojmë në drejtim? Ivica Daci takohet me Boltonin sa ardën. Tani pozicioni i zotit Bolton është një pozicion shumë i çmuar. Ai është këshilltar për siguri i presidentit. Edhe pozicioni i Bolton është një antirus i madh. Mos harroni këtë element. Është edhe anti-pavarësitë Kosovës. Mos harrojmë këtë element. Po, është një moment politik i tij jashtë amerikan që ka qenë. Po, është një moment politik i tij asaj kohe, është në komunikim me disa zyrtar ose ka kontakt ose kanë komunikim një pjesë zyrtarëve shaq, por është një antirus i madh. Kto mos harroni, nuk është paransip se po e foli kështu. Pse? Për shkak se deklarata e tij megjithatë është frytzuar prej lobuzve të idesë për ndrim territorë. Nuk është se ai e ka formësu ndrimin e territorëve. E ka thonë edhe në momentin e caktuar. Po shiqane, nëse e meni në thelb, detyra jeme nuk është elaborimi kaq i preciz i disa deklaratat të zyrtarëve amerikanë, që na duhet të respektojmë dhe të kemi komunikim të mirë me ta. Mirë po është shfrytzuar më shumë për një kategorie tjetër, o marë që e deklaratë që e kalot qelë mundësin që këta me propozu zgjidhje, o shfrytzu për vetëm një zgjidhje në teras, për vetëm një opcion që janë revizatimi i kufive ose i territorit, ndrimet. Do në dikush e ka marrë që do të gjonën, e ka thonë kjo është veç për temen, veç për idenë teme. Në fakt e ka lo qelë. Po, ndërsa, sekretari Matis është një njeri që respektohet në gjithë Amerikën, edhe pe kundërshtarëve politik, edhe pej... Ai një, edhe shefi stafit dy, John Kelly. Nuk ka njeri në administratën Trump, nuk ka njeri në Kongres, në Senat që nuk e respektojnë, edhe demokratë e respektojnë. Pra, nëse flasim për autoritetin vendimarrës në shtëpi të bardhë, një 2-3 janë shumë e peshë. Ose edhe shefi stafit që gjithashtu është general me background, me sfond. Po, shiqo, ju keni me në fotografinë e shini ku shokon të kemë aty, edhe pas kësaj, senatori Jimmy Hoff, është po ashtu kryetari i komitetit
të forcat armatosura në Senat. Pra, kësaj here, vizita jeve nuk është vizite fotografive, shine ku jam nalë. Po në veçën e kije Katan, senatori Katan. Ju e dini që aja është prej rrethit parë të presidentit Trump. Është senatori Inhofe, kryetari i Komitetit Forcat Armatosura, mundi me kuptu çka do më thonë ajo. E ki sekretarin e mbrojtjes. Nëse ja shtojmë edhe këtë pjesën solemne të West Pointit, pra ti ku mu i me shku mo në siguri, po, ku më ka me pa hy. Krem edhe pak. Këta e din temen, nuk më sfolin në emër tyne, po qëta që po flasone, e din temen. Kur shpejt ty, Po më nënë temen që lëvizja Jakovive edhe territori shanë apshanë. Mirë, zëtë Jaradina, a ke mendu në herë, prej ka lindi që kjo temë, pra cilat janë motivet që kjo temë u shëndru në kaq popullore, sepse Serbia përmend edhe vetë prej Dobrica Qosiqit e tutje, gjitha kanë pas në plan ndomin e Kosovës. Pra, ku e gjetë frymëzimin që kjo temë? Pse na erdhë e u bë kaq serioze që na më dalë në defanzivë dhe më mbrojt kundër ndomjes Kosovës? Ysh me leje, si që, për shembull, Pit Maroko, o zonë sekretar, për çështjet parandalimit të konflikteve. Për shembull, ky e kanë dëgjuar temën. Që i keni takun. Jo, ky e kanë dëgjuar temën për me, eksplicit, precis. Ju fola për këtë të tjerë, që ky Ronald Johnson, ky që po vjen shpesh në rajonin tonë. Ronald Johnson. Përveç Miqel e bisedum, do të thënë, edhe i ki me ranë. Po, i e shpjegove, zotit Thaçi, në fakt, që temë, se zbëm me, për këta, s'po dyshoj që... Ja kom shpjegu prej që nxihemi, presidentit Thaçi, dhe të tjera... A është e vërtet, fakt, ajo që kena raportu në sot që shpjegimin që ja keni dhonë zotit Thaçi për këtë temë, ka qenë me zo pak ma të naltë se zakonisht. Jo, unë shiqo, që thonë të me Thaçi, na unë komunikoj shumë mirë, edhe për shumë arsye më thonë që ai bën respekt ndaj meje, edhe kur shpajtohemi. Po, që a i thëtë për juve kufini o 400 km, kur ju përmeni luftën, në thëtë e ka kufinin qilë 400 km, e le shkon lëtë luftën ata që përmeni në fakt, Albin Kurti tha që ju po monin kom ata. Pra një president me një kom, po mon një kryeministër, po ashtu me një kom. Së pakon Albini e mënyra që është bënej politikë, nështë ta se kishë mu arshimin. Ju po mënojnë që arshimi është produkti Albinit, a Albini është produkti arshimit? Ja, po mënyra politikë bërës Albinit në shumicën e rasteve i ka shku për shtati arshimit, edhe për të kësë mënyra te kalimet që ka boj në rastet caktume, mënyra që i ka quto parasit ka bume. Okej, projektojmë me këto, ma mirë këse... Okej, të këthem, në fakt të zhvillimet në qeverin tuj, për shkak se prej këti takimi ose prej kësaj bisede të pakonshme që u zhvillu atje, New York, pat zhvillime konkrete këtu në Prishtinë. Sot për shembull, ministri Abelar Tahiri u raportu se ka dhënë ndërheqje. A mundi më na shpjegu në fakt sa ka dhënë ndërheqje, zoti Tahiri a nuk ka dhënë ndërheqje? Kam pasi takim sot me ministrin Abelar Tahirin, ma ka ofru ndërheqje. E ka ofru? Po, e kom lut me prit se ti zhvilloj disa konsulta politike rreth kësaj ndërheqje. I ka përmend shumë të arsyet, po s'pe bëj publike derisa ndërheqja s'ka ndodhur ende. Po e ka ofru ndërheqjen sot. Tash, sipas informatave tona, arsyeja ndërheqje pra zyrtare lidhet me atakimet që po i bëhen sistemi i drejtësisë, lidhet me procesin e komplikuar të liberalizimit vizave. Kjo pjesa zyrtare. Pjesa jo zyrtare është se Abelar Tahiri nuk po jep ndërheqje, po përshkarkohet prej kryetarit Veseli, për shkak se ai është po në atë jo në jahtin, po në ndecën, në barkën e zotit Thaçit shtunën në Ujman. Thonë dejten unë tash doktorat thonat bashkë specifike si di, Abelardi është për një partije tjetër. A ka kërkesë për zotit Veseli për me shkarku unë e zotit Tahiri? Unë e një farë para gjykimi për Abelardin, para që me marë punën, u mendu si njeri afert i Hashimit, i presidentin të rast. Ju po muj me thonë që në punë... Që u vërtetu. Po muj me thonë që në punë ka punu shumë korrekt. Do si ministra i drejtësisë është për ministra më të suksesshëm që kem pas në qeveri.
I ka ndihmu këtë punë që ka vot, tani nëse vendimi është politik, çdo herë partitë e marrin vendimin për ministra. Do të thotë unë kam në marrëveshje të koalicionit që kur don zoti Veseli ndron. Kur don zoti Lima ndron, kur don ky tjetër se unë s'kam koalicion politik të qeverisësh me ministra. Unë kam me partitë, me PDK-n, me AKR-n, me nismën, pra është marrëdhënia politike e tillë dhe A keni kërkesë për zotit Veseli për të miratu këtë dorëheqje zotit Tahiri më thonë kështu ma? Kam zhvillu një bisedë sot, pas kësaj kërkesës së ministrit Tahiri për dorëheqje. Ai mu kalu që të mos ndërman ndonjë veprim derisa s'kthehet vej Londra, me gjas kthehet sot ose nesër. Edhe tha do të bisedojmë, do të sharrojmë këto është në rregull. Pra zoti Veseli ka thonë asma se aprovoni, asma se mohoni deri të kthehna unë. Ja, ta mos e merr vendim atë, unë kam drejt me pranu dorëheqjen më herë, ose muj me vanua, me kërku në qarim shtesa, diçka. Ta mos merr vendim të lutem, hadej sa të kthehem, është në rregull. A janë pyetje më shumë ministra veç zoti Tahiri në këtë në fakt ka dërzuar në kusht tjetër dorëheqjen që ne se dim. Zyrtarisht jo, po me sa unë ka një dëshirë të kryetarit Veseli për një reformatim nga pala e PDK-s në qeveri. Për sa ministra bëhet fjalë, zoti kryeminist? Po me sa unë mundët me shku ashtu si u raportuar në media deri në 3. Pra, PDK-ja, zoti Veseli synon të ndroj 3 ministrat saj me nuk më konfirmu si tillë, po kjo është një paralajmërim që nuk më ka thonë kryetari Veseli, kryetari parlamentit kryetari PDK-s, nuk më ka thonë këtë. Po ka paralajmërime që kjo mund ndodhë. Si kryeminist në fakt kur ka paralajmërime tilla, pra merrin paralajmërime tilla që partneri i madh dëshiron mi ndru 3 ministra, në çka ju shkon mendja se u ka ndodhur në fakt me qeverinë tuaj? Si që në përgjësia qeverisë e imi është me udhëheq me ministrat që mi kanë beshu partner politik, me bo punën më të mirë. Nëse partner politik u hekin besimin ministrav, unë e respektoj, pra kjo është pozicioni politik. Ideja është, a do të thotë kjo në fakt diçka për qeverinë tuaj që udhëheqni? Po që s'po di për beshta, du të me lexue në afat gjatë që në kuptan, po me gjatë e unë do të respektoj vendimin e PDK-s nëse dojmë ndru ministrat nuk muj. Vlerësimin ju siguroj, e thash edhe publikisht, për abeladin e kom që u kënë minister aktiv, kompetent, ka punue. Pra, nuk mund është mi thonë abeladin, po të hekin për shkak punës. Po vullneti politik o vullnet politik. A një të brengosën që partia më madhe në koalicion mundet me pas rënditje, sepse është duke që është sekret publik, që problemi esencial është me zotit Thaqi dhe zotit Veseli në këtë çështje, e posaçërisht pjesëmarrja e Abelardit edhe zotit Bedri Hamza, sepse gjithashtu po spekulohet se zotit Bedri Hamza mundet me deponu dorëheqjen, është e lidhur me shoqërimin e tyre me zotin Thaqi. Tani, unë nuk muj me dëshmu këta përveç marrëdhëniet mes Thaqit dhe Veselit janë shumë specifike. A keni biseduar ndonjëherë me zotin Thaqi për ministrat e PDK-s? Jo, se ta zonë Thaqi më gjithë ka qenë mjaft i kujdesshëm, nuk ka ndërhyjë në si farë temash qeverisë. Çdo herë më ka lutë mu, ka thonë konsultoj me kadrin për çka do që konë. Mirë, një plasaritje eventuale mes Thaqit dhe Veselit. A mundet me rrëzu qeverinë e juaj zoti Haradinaj, sepse zoti Thaqi megjithatë ka disa deputet në kuvend. Pra janë një numër i tyre që i dhojnë llogari zotit Thaqi. Ajo shiqon, e kanë qëllim me rrëzu qeverinë edhe kanë një skenar. Mujnë, po nuk duket që është ai qëllim aktual. Nëse rrëzojnë, është vendimi tyre, drejtë tyre, unë e mirë presh, edhe atë vendim tyre, kuptohet. Po nuk duket ajo. Po duket që një tendencë ose një qëllim ndoshta me rimarrë disi gjendjen, ta quaj ashtu, mund të jetë lidhur edhe me zgjedhjet në PDK që i kanë tani, mund të ketë një... Për shkak kjo që tha Berati, në fakt ishte edhe një diplomat amerikan, në fakt, ambasadori në Serbi, i cili tha që mbase do të kemi zgjedhje shpejt në Kosovë. Tash këto zhvillimet në qeverinë tuaj, sikur po konfirmojnë ato se mbase zgjedhjet nuk janë edhe larg. Po, shiqen nëse është qëllimi me shku në zgjedhje, atër PDK-ja nuk e ka gjetë rrugën e mirë. Ata fa e dopsojnë veten me këto thymjet e mbrëmshme. Nëse vazhdojmë me shku në zgjedhje dhe me mu bo bashkë dhe me ata që i kanë largu që 10 vjetë, e me provu me fitu, do më nuk besoj që është aty, kjo, të pak të në najem politike i kuptojmë atë trendet, mundoj që kjo është një farë sfide të marrëdhëniet e tyre të mbrëmshme, të vendimarrja, edhe shpresoj që ta kalojnë në korrektësi,
se politika o politik, do më ndonë në plot qeverit botës, i hekët besimi dikuj, ose i javet, ose i merët e i javet, ka plot Po, është raste. interesant fakt se vënd se t'ju merët besimi ministra me akt akuzë, të cilat tash më jenë botë shumë, në fakt, zotë kryeministër në qeverinë tuaj. Keni një sër ministra që kanë akt akuzat konfirmume, të pritme të konfirmume, pra reformatimi ose ridizajnimi i qeverisë nuk po ndodh, nuk po merret si bazë akuzat, po merren për bazë diçka tjetër, pra. Nështë ta hekin 3 pa akt akuzë. Po që mi që do me akt akuzat, treja, mi shtu numin aty në më Ne akt akuzat. do të thotë kemi vënë besoj një ndryshim substancial. Ishi që përpara akt akuzat kanë ndodhur, vorrall kanë prek kabinet qeveritar. Megjithatë është e vërtetë që në kodat qeverisë sheshime kërkush është i mund. I kanë ministra me akt Jo, akuzat. akt akuzë ju ka shpallë, me vo me shpallë gjykata vajtor, shkote Jo, shtëpia. me shpallë gjykata fajtora, jo. Vendimi e të është tjetër gjë, po Era faqi ministra për shpallë akt akuza. Jo, ka pas akt akuza, më herë, zotë Eradina, në kabinetet tjera qeveritare ka pas akt akuza, mirë po zotimi ju i qeverisë ju i ka qenë që nuk do të ketë ministra me akt akuza, por pse qeveria nuk është sa duhet e fuqishme, e ke ministrin e mbrojtjes me akt akuzë, i sa po emëruar me gjasë Endrit Shala është me akt akuzë, Vetëm një gjë në Bengashi është Besim Beqa i Shumica Paleka i është njëri nga këto, s'ka akt akuzë për punën e tij si ministër. Janë do akt akuza në natyrë atje, njëri është se ka qit atje, për shembull që thatë ju, sa po emëruar. me detyrë zyrtare. Ose që unë aty kur kanë qitat atje, se s'dija ka qit vetë. me gas, me Ky plen. tjetër është për veteran që u boni një kaos, që s'po dikush me në fije që ka ndodhur. Pra, nëse një ministër akuzohet për diçka gjatë menaxhimit me ministrinë e tij, unë kuptohet është një situatë tjetër. Shumica po ajo që ka rëndësi mos harroni, është një sinjal që e ka pranuar mirë shumë beja faktin që vërtet s'po ka të kërkush i mund. Akt akuzë merr gjithkush, edhe kanë marrë plot. Edhe kanë diku shumë edhe te pala bejes të parandë liç. Fakti që stop akt akuzë ndaj tij, ndaj atij, u ka bë është ndryshim shumë pozitiv. Mirë, po sigurisht nuk është pozitiv që ata me qenë në qeveri, zotë Eradina. Shqo, nuk po thëmë, na me pa he, kemi mytë këtë nështë taj Jo, me ma myt, shumë jo, zot. jo me myt, veç me prit, ata mundën edhe mu shpallë pa fajshëm. Ja, kuptoj, veç një gjabë, nuk janë të lidhë ne me punën që e bojnë sot akt Por nuk janë tidhën as me punë private që i kanë Po bërë ja, të për shtëpia. shembull për shembull Valderini ka fas një akt akuzë, caktume, Luka, ju ka mbyllë. Duke pas qenë pjesë e kabinetit qeveritar të mahershëm, por punë të tyre janë Ishi që tema ju ka mbyllë, i pa fajshëm. Ju siguroj që gjykata ka vlerësuar pana i ashtu. Besim Beqa është afera prëntë. Shiqo, shpresoj që Janë për afera ma interesant. ma famkëqia, mujna me thonë. Nuk të politike shiqo, të s'ka kërkush imunitet që fa të natyre, akt akuzat janë, vetëm me akt akuzë është pak probleme marrë vendime, kështu në këtë kohë të akt akuzave të shumta. Mirë po, ne është mirë që gjykatat i marrin po ashtu vendimet, po Në thamë, fakt, po paragjykojmë fajsinë ose mos fajsinë e tyre, po nuk është hije e mirë në fakt për një qeveri që ka kaq shumë ministra me akt akuza. Që ndodhë është për herë të parë, ka si numër. po e kuptoj vetëm edhe njëra për shëris, asnjëri nga këto s'është i akuzuar për punën që bën tash si ministër. Tash të duket e pas një gjetë që të narracion të mirë, kështu që nuk janë... Jo, nuk është hiç Jo, se herën e parë kur është akuzuar Besim Beqa, zoti Eradina edhe ju me gjasë dhe zoti Veseli keni deklaruar derisa të bëhet konfirmimi i akt akuzës, nuk do të ndërmerrni masa. Pra, ka qenë një filter tjetër. Unë e kam marrë punën me këta njerëz për çet qeveri, qita e kam marrë. Unë Besim Beqën nuk është një Besim Beq tjetër, ai ka pas ata. Kur e kanë propozuar, ajo me akt akuzë ndohet ajo. Jo, mase që është emru, ju ka shpallë. Po ka qenë jetu me i intervistu me Të tu ma ty i kikër. Tani, kur një për këtyre në qëtë punë që jenë të e bo, s'janë të akuzumë, për na i keq përdoj ma frak, na i keq përnajgjim. Unë e këmë thënë edhe kërë marë që ishtë do të mena me të kalumën, po du me bo diferencën për i ditë e sotme. Nuk i marë as me qeveri tjera, as me njerës tjera, as me kërkon, po veç punën me bo. Ju siguroj që këta që janë në detyrë janë bukur aktiv. Ideja, zoti Eradinaj, e ndërheqjeve me akt akuza është, pra, pse duhet me dhonë ndërheqje, është që nesër, kur shkon zoti Besim Beqaj si i dyshimt në gjykat, mas më shku me vetur zyrtare, si minister, pra, gjykatën e pengon veshja me pushtet politik, prandaj ka lind koncepti i largimit deri përfundon, që gjyqtarët mas munin presion kur përballen me një minister. Si që me pasin dikush kur akuzu so ko minister, pastaj ti e bo minister e vesh me një fuqi, nëse ky e ka pas fuqin,
edhe ka guxu prokurori me akuzu. Atëherë gjykatës nuk janë inë për ta. Ja prejnë teshat, si mirë si keq. Për këtë për ju siguroj që s'ka dalim. Pra nuk ka si me pas dalim, si ju sheni që s'ka dalim, që me pa qenë pushteti atër ministri si shakuzu heq, po kanë ndryshu diçka në Kosovë, pra gjykatat kanë vetë besim, janë mandat vetin, ju kanë rritë pagat, është rritë personeli, ju kanë rritë mundësit për punë, prokurorëve po ashtu. Është një situatë ndryshë në Kosovë. Fakt, zotë kryeministër, ju një kritiku shumë, sidomos për këtë pjesë, për faktin që akuzat që i bënet në fakt fyrit që ja bënet zotë Teles Blaka ish prokuror i Kosovës, u morën si një sinjal i ju i pra që për i bëni edhe prokurorëve tjerë që nuk u zëni me prek në këto landë. Do të thotë, unë shumë mirë ke folë, do më në ke thamë profesionalisht korrekt se disa bëdojnë prokurorit. Ti the zotri Filanit. Zotri Filani ka qenë ngarku me një landë. Aje ka lanë landën dikun, edhe o shku dikun darkë, edhe ankun media. Unë nuk me përshëndet këtë veprim si kryetarit qeverisë, edhe i ka dhënë kritika krejt sistemit. Dërsa në fakt, se ka bo veprimin që i ka taku me bo, me dërzu një gjukatë. Edhe atletik, vështë ale një gjukatë. Pyshtja që një gjukatë e landën e ti. Nuk e ka përmbyllë, vërtet. Jo. Megjithatë, Po thoni që nuk do ta përdorni gjuhën e njëjtë nëse ai do të ishte këtu, do ta bënte. Po mirë, ka qu dikush tjetër e landën në gjukatë. Tash u bë shosha e lënd, pra s'po Po di. fa e ka qu, vësh ja, pyetja tash. tash ka dyshime. Unë alo që di jam, as kush e ka qu, as e mua. tash ka dyshime që janë shtu në fakt e emnat, luftëtarëve të vërtetë për ta njollos akuzën, raportin fakt që ka Ta shërëm një bërë. gjë, kur nuk zgjoni frime, prononcime për veprimet ligjore, qoftë prokurorit, qoftë gjyqtarit, jam i kujdesshëm, nuk bëj prononcim, kur është rast ligjor, më keni dëgjuar disa herë të thonë nuk përzina. Po kur një person i ligjit e lëshon ligjin, e shkon e flet atje në gazeta, marrohet ashtu, kuptohet, nuk e merr ataj. Pra, gjithë do ta them ato që kam me thonë, sikur pse tash unë s'po foli për një prokuror tjetër. Pse s'u do të ky burr me çu? Pse ai e marroi ton atë film, thuaj që do të më vrap, do të më myt, do të ashtu, do të A i keni rapishmën për deklaratat e juja që i keni bërë për zotin Bllakaj? Jo, kur njet. E për tjerat Për shkak se në fakt deklaratat e juja në fakt nxitën edhe politikanë tjerë që t'i akuzojnë, t'i fyjnë prokurorët. Ke një deputet i juj që tashmë është prapa grila, ke rasti Milajm Zekës që në këtë studio të ne, pra... Shpreja e lirë dhe kërcënimi do të me dallu. Ti Leo i ki sytë e këqi. Edhe vetje i keq. Po, unë kam drejt bindjen teme, po zguzoj me tonë t'i nxjerri sytë, ja ta voj këta. Dhe vonë, kine parashysh, është një dalim. Rri para fjalëve, çdo fjalë që e kom folë, në rastin konkret, ashtu më besoj, të në jetën besoj. O koni manipulant, që për një arsye të caktuar, një rast ligjor, e ka kthyer në kaos. Piknisja e kaosit, nuk është sot me 2000-3000 kush i ka shtu, se i ka shtu për fajnë ati, se ai ka mujt me e në gjykat. Kaq, si mirë, si keq. Unë nuk e di kush e ka akuzu, nuk ja di emrat prokurorëve. Në fakt, ka qenë problematike, zotë kryeministër, pra, jo ka ikë në Blac, pra, ai ka qenë viktim edhe nëse ka shku në Blac. Po me të vetë diçka ty. Po. A din ti, a e konë Blac ti? Jo, unë jam konë në Shqipni, Ti e din kush e konë në Shqipni. A do me të ka zonë kush e konë në Gëmgonën? Jo në qëtë rast. Nuk është krahasim i duhur, zotë kryeministër, për shkak se ai si prokuror i shtetit i ka gjithë mekanizmat përfshirë edhe hetues të policisë për me dëshmu edhe me hetues se kush ka qenë. Pra, nuk do të thonë fakti në qëtë rast që u dash me qenë goxhan për me ditë se për shkak se ai ka komplet aparatin e shtetit për me bëh hetimet e duhura. A thash si prokuror? Si prokuror, pra kur i ka hetuar këto gjëra. Derisa thu si prokuror, mos përzina. Hiç se çeligojnë. Por, në momentin që dikush ka ndërregje, rastin, landën e tij, nuk e ka çu ku duhet. Edhe shkon në media, më kallzon mu diçka, nuk jam ka foli prokurorit, o Leonard, a merr vesh këtë dallim, është bukur dallim i madh. Unë, domethënë, jam të i fol, një ish njerit ligjit që e kalon landën dikon, e po gjunë ngurë në sistem. Sikur ai ta kishu në gjykat, ishton kreva detyrën time zyrtare, kaq. Atë flasim, nuk është prokuror, që do me bëu këtë dallim, një njeri, unë jam jurist. Po, nuk jam të ushtru detyrën e prokurorit qatë.
Mirë, por realisht zotja Haradinaj e para si me u largu, ai ka deklaruar që ka pas presion për prurit ti. Më falë atë. Politik. Vaja. E pa vëmë ju vetë, burë, ma si të kërkon qash kaose, kiamet, kjo punë. Kusho që këtë që ka që Londën që kota, ja dini amin. Se di realisht. Pa fishe, pra, së është qashtu. Kuj, së ka interesën, kush është asë kush e ka Jo, që. se në fakt s'ka pas qef shumë u ekspozuaj. Po mjede, atër pse dhe kjo, pa u ekspozu, nuk e qoj Londën, shine dalimin, shqyqene që dani, nëse dojme bo dhe na ka osë bujmë me atje dhe, vetëm ka një dalim, unë im konë në profesionse gjyqësore. Tonë jetën të evëm ka shku. Bukur vajti një procedurat penale, si vendore, si ndërkombëtare. Një prokuror nuk mundet Londën që tu, dykon, dhe me shku me folë në gazeta. Nuk e bënë prokurori ta, profesionisti, kur njëtë se bënë. As këtu, as përëndim, as diku. Një matrafaz më e bënë. Një matrafaz po. Se këtu të na po kujtojnë njerë që i vizhdut me bo shurëm që me bo punë. Jo, që o vëllon gjëkat. Kushe, pse, qoj këtë tjetëri, pra. Ma që ko ka që shkja me të kje punë. As pedim kushe ka qu. A fëshash, ti ason se di, a beson se di jemin. A beson që me pashu në gjëkat, a njeri, që të lanë. Krejt në regull i shkollë. Kur të qoheq, që me vojë, gjëkat, Okej, te prokurori, ju me intervjisën e ju, zoti Haradinaj, keni prej kështresa gjona për pollatës, pra keni full për blacën. A nuk dëduj me qenë blaca njëna për simboleve tona, pra ata që ka nikë në blacë? Falë, visi sekund. Une, qasë shumë e du pofin tam, më kënë gjej me dekë për ta. Për njështë e mi për pofin tam. E vesh për ta të blacës, po për krejt që të popull. Por, kur njën i prej këtyre, kush do qoftë, mu, gjendje në u që kështë, nduka qenë që mu i ma trego ma mirë shonë. Po ju nuk jeni prokuror, zoti Haradinaj. Ju nuk jeni prokuror. Po. Falë, unë me prokuror nuk diskutoj. E qartë, po ti nuk mundesh. Falë. Po. Është ai prokuror. Po ju nuk mundeni veç për faktin që jeni i asajone, një prokuror e gjyqtarit, ju edhe gjyqtarit mundi mi thonë ju si atje. Pret vish një sekund. Krejt është një dalim i madh. Ndikuj që e ka pas një land, e ka lonë, ka dhënë dërheqje edhe peshan sistemi, po të unë s'po mujmë i votë drejtësin, se qështu, unë i thomë, shko për kus duhet, se s'ko ke kërkushi. Që ti, që din me vofun e vete, e qënë pa folë ish, në gjykat, ja heke ka fuqin. Bravo të koftë, ti ko ke zotni, profesionist, bravo. A kom unë e vrejtje, unë mujmë i shku letë e gjykat, pas taj, me thonë që ekspert. Po ju dhjatë mendimin tim të lirë, se kom drejt me edhe unë. E ajo që po thunë jo që si e prokuror, si që palë në gjykat, nuk është vetëm prokurori. Është edhe avokati. Është edhe avokati, është edhe eksperti, është edhe dëshmitari. Prokurori mbron shtetin. Prokurori është shteti. Jo, bashkë se cili është shteti. Jo. Nëse flasim me leje, prej kohëna të nëhershme, s'ki pas nevojë as prokuror, as ato se të kanë denu hala famrin në gjykat. Në ligjet moderne, pozitive, se cili e mbron shtetin. Se të mbron drejtën e vetë. Prokurori paguhet nga shteti. Pra prokurori është shteti. Ju sigurej, edhe avokati e mbron shtetin në ligjet moderne. Në Angli, Ben Emerson e mbron shtetin, se kush do që nxjerr drejtësinë dritë. Ju keni qenë në Amerikë, zoti Haradinaj, Jeff Sessions është ministri i drejtësisë, po është edhe kryeprokurori i Amerikës. Pra ai e mbron shtetin. Pra në rastin tonë, djalë, gjykata pozitive, çdo kush që merr pjesë në gjykatë, një ekspert, një dëshmitar, një avokat, një prokurori, të gjithë e mbrojnë shtetin. A kupton se shteti e don të vërtetën. Kush do që një mon, me qitë vërtetën dritë, prokurori e jep një propozim materi, që shtu është gjykata pozitive në botë e gjithkund, prokurori e jep, është i pagun për i shtetit, avokati e jep mendimin e vetë, kush do që një mon, me dalë e vërteta e ka një mu shtetin, se nuk është shteti a priori interesum, me dalë veç fjala e prokurorit pa qenë e vërtet. Absolutisht, mirë po, kryeprokurori është shteti. Kryeprokurori është shteti, në kuptimin e mbrojtjes interesave të shtetit. Ja, me leje, shteti i edhe ti. Po dhe po në spagun api shteti, që të du me bot dalimin. Çdo kush që mu janë i mon të vërtetën e drejtësin, o shteti. Pa tjetër. Ti pagush për shteteve. Unë pagush për shtetet. Në ligjë modern, që shtu është. Por, ju siguroj një gjohë, tani, unë ato që i kanë thonë, ma shpari, i besoj që janë ashtu, se po shihet mo që nuk o konë qëllimit e ligji, po të një kaos, që tash e kem kaosin. A jeni ndimu ju kaosit, fakt, po kaosit për shkak se ju... Qysh? Po, vetëm me një, për shkak se keni thonë që këto janë të vërteta, nuk ka mashtrues të lista, kena qenë kaq ushtar, ndërkohë keni nxit një sër reagime çdo të bashkëluftëtarëve tuaj, pra jo njerëzve tonë, për shembull, unë që kom ikë në Tiranë ose tjerë
Kina iki, ina deportu. Tërheke taktike, po. Ina shtyna, ina viktima, në fakt. Tërheke taktike. Po, pra, a keni ndihmu duke thonë që kjo është e vërteta. Në fakt, edhe jemi ka shumë, kanë qenë 50-60.000 ushtarë vetëm duke gjënë. E para, nëse kom personale, me najkon, jam i përmbushëm. Sin kohët, mu asë një behone, një marak për luftës më kam erë. A kuptani shta, asë një behone, marak luftës, diska s'di që a kësha mujtë me konë ndrysh në luftë. Jam qaj që asë një orë se kalëshu vendin e vetë, a beson që ta. Jam njoni për i komandantve, shumë i qashtyne që më mi kalzojnë numrat, ka nejnë në rognerë, vëllaj jam. Me respekt për plët, për nëjë sakrificë saktu me tyne, edhe për rëllë tyne, po ka nejnë në rognerë, ka nejnë në për Tirana Internacional, edhe në deti. Jam për qashtyne që asë një orë se kom shu zonën e luftës. Edhe kur thonë se jeni me 30 vetë, në fakt. Me një, në kofshamet, me që ato, për dip se po thu, me dëshmu që si kom pas 50.000. Por, Jo me dëshmu, e keni... me leje, veç një sekund. Ushtarë në resht, formacione ushtarako është një sen, luftarë që ka luftu për lirinë e vetë, është dënime që ka marrë qatë pushkë, e që ka luftu. A ken logjë, a ken janosh, a ken mollish, a ken përbezh, a një abanic, a në klin, a kuke, a një stok, është luftarë. Unë për ju thamë, me plët drejt, me një kronik të luftës, shkone vetë në ikon tjetër. Një vend për vëmbanime, vënë një hullumtim, e gjoni që kush o konë i rritun, ma në zonës lirë, me push o konë. Ka shku ka borë, ka mujtë më vra. Unë për i thëmë që ati, ta njohë kontributin për liri, pse ka bon ligjin këta, që është problemi tjetër e jo. Do të na duhet me pagu si shtet, si shësni, për si cilin për i tyre, që një ditë caktume ka pas pushkën dhe mas një ditë caktume ka gjujt pushkën dhe ka shku në detin në rognerë, si që përmeni dhe ju, që i dim shumë, pra ka luftu një 2 ditë, edhe ma ne kanë shku 0 në pushime. Une prokurorit, për etimin që ka desh me baj, kërkesat ja kom plëcu, i keni pa materialet ja kom ef, këtë landën. Këtë landën ja kom dhanë. Këtë landën e... Ja, na ka qenë një pikë kontestuse, zëtë, Eradina, i keni thonë për 30 ditë me më raportu. Ki me në vojë gjojmë, po, ja kom ef këtë landën. E i ka pas 30 ditë, hiqët i mrenë, kush që ka nejtë një këri. Këtë i ka pas materën, a i ka mujtë mi qunë gjukat, pa më kalëzohë mu heqë, pa dalë media, pa këgjo. Unë s'kam ndihmu në kash. Unë ndihmoj një drejtësi. Ka ushtarë të mitë, që në shumë të mirë, kanë bo maksimumin luft, edhe i qmoj shumë. Po aje din që aty ku ka qëlluaj që ka ndohë. Për shkak se kanë bo shumë sakrificë, një pjesë e tyre është dojnë atë sakrificë, mi alonë dhe dihuj, mi honë ti e konë. E rujnë me fanatizëm, unë im konë ushtarë, ti që konë ushtarë, se ti s'po di qysh. E keni të gjunë, në fakt, ka folë Suleiman Selimi, ka folë Recep Selimi, kanë folë edhe ushtarë tjerë, ma të thjeshtë, postën ma, që kanë thonë që shifra është tjetër, në fakt. Po shqo, une... A mund të themi që edhe ata kanë qenë, jenë komandantët të rognerit, apo ata kanë qenë edhe e din, fakt? Shqo, një gjopë ju të regoj për vete. Nuk e kom 1 orë jashtë zonës luftës. A mundi me besu që ta 1 orë, pej marqit të luftës, kërëm ka sërmu Serbia në shpe, Kërkush nuk e ka asë ma të voglin të shumë. Kërkush se ka... Edhe nëse ka dikush, që duni me e kuptu që ta, nuk e kom unë e halin me ofendu ata që jenë zhvendosë. Së më për shta kom luftu. Për qatë popull të emin. Jo, për do shtarë që nga konë atë. Mirë, po, mos ta merë kërkush të rinë, më arme më kalzu mu, sa i ke pasë atë. Unë e kom pa qatë popull, unë im shku katon e më katon. Unë e di, kër im shku për shamë në Kodrali, këtë një katon, këtë mu kanë dalë me fushë në kra. Hajdi bura se na murën të gërdajat, një katon e kom qënë luft. Shpi për shpi, njeri për njeri. Ti tash po të vëmë detyru mu me thonë se konë qashtu, se du të me të betiruj do para, po që me të bohë mërë vla. Pse po bëliq? Mos bëliq ish? Po mos e më thuj ti mu, zot një sokon, me rebeligun, shpi për shpi, shkom për zharë, shpi për shpi, nuk jem ka i vërraj. Unë se kom prej nati, kush është për mu e legjja, dy një e les tjetra. Shkom pun me to vla, se një. është problematike pastaj fakti që jenë ushtarë të UQPMB-s. Leje, a kom një vot ma shumë se zjedhët para këtyne? Njëjtat vota i kom, as kom rrit vot, as kom bo dalaver, as kom bo ato. Shqo, jem ka du mi u siguru diçka, nuk kam rral mas pari unës, nisës më kara, unë me i bo listat. Po nuk kam rral më rrit, vish, nuk e përjetoj shumë më ranë me ma ofendu t'i vush luftën e Dukagjinit. Jo. Aja është ofendim fakt mashtrus me qenë... Jo, 15 ujë, 15 më shumë se sa kështë më thunë. Po bre vla, po kush më më kalëzën mu, që i pistan këvejse më kalëzën kënde kom pasë. Jo, vetëm një ushtarë të, Po, ka qenë, besoj, ndoshta edhe në gjeni, cipi, që ka qenë që i
ishte kategorikisht kundër, fakt tha ofroi dëshminë e tij para prokurorit me dëshmues për ajon e Gjakovës për një sër mashtrues që kanë hyrë në lista. Ti një ma prokuroris, dhe ti hek. Po, kanë thirrë prokuroria, i ka dhënë me Po gjatë. nëse cipi i din se kush janë mashtrues, besoj që ju e keni shumë më të kollajshëm se sa ai, për shkak se keni qenë para tij dhe pjesë e luftës. Pra, këtu në fakt është edhe kritika ndaj jush, për shkak se ju, duke qenë se askush nuk e konteston ato që keni qenë gjatë gjithë kohës luftë, po i mbroni disa njerëz që dyshohet që kanë bë manipulime me këtë listar, po kanë futur edhe njerëz. Po pse në një mbrojt ata më falë? Përbes për pyetja është, po. Këtë po ju Është një pyetje mirë kjo. Po, pse më mbrojt ata? Nuk jam të mbrojt ata. Unë jam të ja hek dikujt drejtën. Me më tregu mu që ke pas ka që atë shushtanë duke gjenë. Unë për jo siguroj. Që mas pakrej kanë dekë që 20 vjetë, a disa njeri ka dekë që 20 vjetë. Që s'kanë mëri hiç me gëzuat drejtë. Unë për jo siguroj që në rëthanat luftës, kur ka pas mobilizim nacional që atje, që i kanë shuna ato farë shkreshat, që ta i kanë shuna, që ta që po kritikojnë sot, që po e një këna fasë 12.000 e 15.000, ta kanë shu shkresën që 15 vjetë dhe që ka shdur me kunu që kë, mobilizimin e përgjeshën. Vetë jetë ato, ja ke shu shkresë ti. Me qatë shkresë, ta ti, zot njës, pra, që shpja mona i ta që ti 15 vjetë që jo mobilizu. Qka është taj? E ka marë pushka në shkun luft, ki dëshmor që po thu ti e ki marë e ki nejtë një ditë. Tu ka një problem tjetër, që qa, na i dalaver ka, se në përqindje që unë e këmë honë, dhe në provim po shkojnë po kopjojnë, edhe dikun tjetër na i dalaver ka në një që dalaver. Por, nuk mund të dikush me më honë se kom pas shumë të gajgjit. Ka pas shumë njerëz me armë dorë, në shkojnë armatos vetë, jënë arë njerëz për diaspora, jo kanë proparat, jënë dalë popli për i këtuhit, ju këm një mu me i qua nej, 10.000 njerëz të në Shqipni. Mu armatos me arë, në arë i kanë shpas zonat e rira, kanë luftu që kjo lufta të gajgjinit. I pëlqej, dikuja si pëlqej. Dojnë konë 20 shokë veç, me kaj Kalashnikov dhe që kanë bo pafshikur. Edhe që ta po vinë për më kalzojnë mu, sa i ke fa, sa i këni marë pse Mirë, pas. po, zëtë Eradine, veç pak. E keni edhe një liber ju me Bardh Hamzajn. E kam. Në asnjë vend, në asnjë moment, nuk përmend një 50.000, 30.000, 20.000. Pra ju në librin e juj, gjamani një fakt që ju, 99-2000, ose dikush tjetër, e ka përmend shifrën 60.000 ushtarë, atër seriozisht na nga trubi. Që viqit të folë dyshen edhe jo, sikur me terminologjia, i ta zotri Vala, i ta prokurori Vala, i ti fohu ushtarë, unë po të thëmë pjesëmarrës në luftarë, jo ushtarë, ushtarët diçka tjetër, në kazemëna, mu i me tonë, sa i kom pas, ka pas raste që në rashti kom pas 30 fara meje. Po populli me push ndorë që i ka luftu, pa e zonë baba jote, agja jote, motra jote, vlavtit e plët populli në konë me push. Unë që atës me e moj, jem konë që aty, unë për vetë jem konë i mobilizum, para se me fillu lufta hafër. Unë e kom çdo drejt me privilegju vete me hona ena kategorije veçan. Po s'muj, se mos e pakon që ata si isha gjallë, familja jeme si gjallë, duka gjini, s'kish fare kërkun, i shu lufta, i shu, ku jenë kun ato marveshet paçore me Serbin, që u bëjshin e kontratat e marveshet, e anë pushimet, mos e pakon të në qaj popull, unë e kërkun si isha, me ma kërku mu tash, me dalë me kritiku numrin, jo, nëse ka i dalaver, unë jo me hek, kusha hi pa drejt, kush sasht, kush me egzu atë drejt që si ta kanë. Po kur njët s'ka me jamohu dikuj, se dikuj për i doken shumë. E po ku ketë ju, kur ishim zërë, mus mu dokshin shumë, valla u, zë isha kur isha tonë ata njerëz me push, tonë atë popull. Për shemë, na kem quë, për Shqipëri, mbi 1000 vetë kem quë një herësh. Mbi 1000 vetë i kem quë, veç një herësh me qita nej, 1200 njerëz, ka njerëz gjallë, që unë kur po flash. Bani shpallje qëtu, a kapi që atyne që po hojnë që jenë dalë 1200, i kom quë 1200 njerëz, bër një herë veç anej mu funizu. Veç një për një herësh, e din në atje ku kam rinë papa e atje, që s'ka pas kujnë zanë ledina atjeshme. I kom quë kam ata njerës. Nuk mujta shumë e thoni mi konë shumë. O shkabim kjo qasje. Ku shko hiqi së konë, po mirë është mi gjithë ligji, unë jam për. Po dhe ka njerës që janë të lindu të 98. Se po më gazo muru, të leta gjojnë, kush është e njeri, letja hekin, letja marin, drejten krejt. Po mos të më kalzo mu, me thonë ki pas shumë duka gjenja, ki pas që ka qash. Pse vërëlla po më kalzo ti mu sa e kom pas duka gjenja. Po vetëm kur po thoni kështu, atër, këta po thonë që frigohen pra prokuror, që tash nëse kryeministri foli kështu, atër qysh muna mi gjetë Se su frigu që një këtje. prokuror. Si e qoj landën. Pashojnë dhe ku po shkën me këtë landë, fakt. Unë shiqo, nëse gjindet e vërteta, kush o falës, unë e i falenderaj, kush do që një monë mi gjetë. Por, pozicioni jam për luftën duke gjenë, ju siguraj që u konë lufta më masive në Kosovë,
se në çdo zonë tjetër, jo vetëm kanë trima, ja detare, kem desh të vendin tonë, jem vrafër, vendin tonë që i numrin e vramëve, që i numrin e dëshmorëve, flasin ato tregus. Po edhe për shkak se kem qenë afër brezit kufitar, kem mujt më furnizu ma lehtë, ma shpejt, ma Ka pas shumë. lëvizje të ushtarëve edhe për zona Edhe kjo është pozicion tjetër i luftës, o vëlla jam, nuk është sikur tjetër kun. Ki zona që nuk ka hetu nështë lufta, po atje dine u ka rafsh me tokë duke gjini. Si mujën tash me i thonë aty në, po thujnimi shumë vëlla zbon. Ma më brashtu. Unë shteti është shqyqene se Kroacia, po i pagun 500.000 vetë, më falni. Edhe ta thonë që kanë pas shumë manipulime, në fakt, me gjithë sa ta kanë pas shumë atletë se sa në identifikimin e vesh një llogarit ushtarëve. Për Kroacin, nuk ka krim me i pagu 500.000 vetë, e ka 4 milion banor. Që po i bjen, nëse dojmë na 250.000 gati për numrin tonë vanorëve. A na që tash nuk e di sa i kemë, se unë si këqyri numët, mos më trajse, sot të dyra jam me këqyri numët, dhe që di që duka gjenë ka pas shumë luftar, po i bjen që na, pas ka ndodhë na i kiameta, unë jam i sigur që i ka në i dava dherë. Edhe nuk e mohoj që... Situacis ka qenë ndryshe, zotë Haradinaj, ka qenë shërbimi rregull të shtarak, pra aty ka pas, ka funksionuar shteti. Ajo kon atje në luftë, që po fletë kështu. I kam tafër me qetojnë atje. Po unë i kam dhe tafër. Edhe unë i kam tafër, e kanë kryer shërbimin ushtarak gjatë luftës, kanë shku, kanë luftu dhe janë kthy. Pra kanë luftu me sezona. Me siguri e din ma mirë se unë luftën e Kroacisë, që po ta pranoj. Për kundër faktit që unë i kom pas besat dhe luftarë që kanë ardhur pjatë unë direkt në luftë. Edhe kom jetu me tanja 15 muaj. Muaj me thonë me emra, Gjeral Hajdën, Tonin edhe do tjerë, po s'po hikajt. A kem qekun? Po, jo, me Agivin që më konë bashkë me tonë, gjatë luftës, o konë në pjesë tjetër. Mirë po i kom pas, të kom luftu me ta. Shqy 250.000 kuot, po i bjen me numër banorëve 2 milion banorë në luftë, mobilizu me një vetë e gjys e Kosovës. 500.000 pas ka Kroacia, shifni pak problemin, nëse po e zomë, janë do tepër, le ti gjonë gjëkata, unë se më kurë kundër kësaj. Gjdo kohën, historinë, se gjinët e vërteta, unë e respektaj. Ne ma ofendu dikush zonën e luftës, për cilën unim kuj me ta, i kom da qëto momente me ta, 15 muj jam ra, jam qu me ta, qatë sa kem flajt, qatë sa kem pa, nuk muj që i kom pa, qatë popull i kom pa, katonarët e mi, tonë që shënkon me që kanë pas. Tu i borë tu i luftu, tu i hivija, tu i borova, kanë vdek që ashtu. Nuk mund është me thonë mu janë e që janë, nuk kur se ka drejt, që që unë kur që më dalë me thonë, që s'ka luftu kjo zven, a i ven, veç me ma ofendu, me thonë duka gjenë, ka dulin, ka shumë, me thonë ka dulin, po, kujri kohën jo që ta kretë që ta që po folin, ka hen shku me marë arme. Ata që po folin është diçka tjetër. Ju kur po përmeni bllacën, po në kuptoni janë 1 milion veta që janë dalë për këtu i zotë Haradinaj. A keni respekt? Te, më së pas respekt, unë si shka shku me dekë për ta. Okej. Po edhe në blacë, që shtë dhe në që ka pas anaj ma trafaz në ashtë. Absolutisht. Mirë, po ju me kategoritë përgjithshme, pra bllaca. Po, te atër e ti ku të folë shku të shakë, të qëkës nuk të shakë e të qëkës. Nëse më thonë 60.000, po e shakë një të qëkës, ana ke shakë e dhe? Jo. Shumë mirë. Absolutisht. Pra ka njërës... Mirë dhe? Po, edhe blaca... Po, mirë dhe, unë e më të folë për një, pra, që po i thamë. Ani, në lëvizaje, pra, që kjo vonë... Për një tip, që sa konë në luft, që ku ditë ka qitë jetë a vetë, në rejun, s'këm gjë vrejti, se s'kanë mujton me luftu e mu vra, që gjenë të konton atë, se ku ditë që e shbo. Mirë po, me ofendu e pjesmarë si ti e në luft, nuk e ka drejtë në kërkush. Edhe, shqyqena muj me full 3 vjetë për këtë temë, si do taj popli, më shaj ka më shajsh një maje që të tumi, po në qësi temë e kështu më keni. Por, me thonë se unë e kom dërhy në proces gjyqësor, nuk kom dërhy. Unë kom dërhy njërin që e kalon landën. Unë e kalon landën, o shku atje, po të regon diçka tjetër për sistem. E më falë, me pakon që jeti gjyqtari zoti, a prokurori zoti, nëse ki besu si ki drejt, o da është mi qu landën gjëkat, vëllaja. Qëta unë e kom anku. Dy pyetje, në fakt, fundit, shumë mirë. do të rëdhime që s'lidhë Jo tash me këtë temën. të fundit në mision. Të fundit në mision, po. Zoti Shpend Ahmeti ka qenë tajtën e kaluar me këtë, edhe në fakt ju ka citu juve, tha juve ju ka kërcnu Ramushi, tha më ka kallëzu mu se qysh ju ka kërcnu. A mund është me na shpjegu në fakt, po pëse e ki dëgju deklaratën e Zotit Ahmeti, kryetarit Prishtinës. Nuk e kom dëgju, ndikush ma ka cek ta. Koha kur njerëz e kanë tutë që tërkon me Ramushin, ka kalu Ramushin, nuk është për aty në që kërcnan. I ka qëndrimet e veta, nuk besoj që kom kërcnu gazetarë. A ishte kjo në përpjekje në fakt e Zotit Ahmeti për me kërcnu dikën, për me Ja, s'po di, po, si qa, në fakt me nuk ka gazetar që kom kërcnu një temën, për këgjo. Nuk ka gazetar, nuk ekziston në histori ti vene që kom kërcnu gazetar. Më me ta ha mendimin tam. Si gazetari që opinionit ta ha në studio, ta ha mja studios, ta ha që kërcnim nuk kom vë kur mediave.
A keni sqaruar këtë çështje me zotin Ahmeti? Jo, s'kemi me sqaruar. Po nëse ju citon ju, pra thot që kemi qenë në kafe, unë ti zoti Haradinaj konkretisht, thot tim kafe më ke kështu mu, thot zoti edhe thot më ka thonë zoti Haradinaj. Po përpesh nuk kujtohet që kom bani një vefrim tillë. S'po di kur kom ujtë mja thonë. Ale s'po di që shmja thonë, unë kom respekt për zotin Ahmeti. Njëri që trillon në ngjarje, pra që thot Po citon. jo, në këtë rast, ashtë nëse ka thonë kështu, s'po di, përveç nuk po e kuptoj edhe kontekstin që ka ndodha, pse ka thonë kështu, as po nuk besoj që unë ju kom kërcënu, unë ajerë, paktën ju këtu jo, mundi me thonë vetë, ju kom kërcënu, ajo nuk e di që ju kom kërcënu. Unë çdo herë mendimin tam, në studia kom në hafën, si për ty, si për tjetrin, si çat mendim, Jo, për shkak se u dokt një intimitet mes ti, pra dhe ai në krenari e shfaqte këtë intimitet që e kishte me juve, ku ju I tregoni se kanë po kërthoni çapo bëni. Ja. Edhe kjo kanë fakt se komentuar dhe dashte me sqaruar fakt se Jo, na kem pas këtu biseda në studio, ne kom mendimin tam YouTube, po kur as ju kom kërcënu, as ju mu, detash. Edhe nuk e di pse kam ujtë me folë dihet në shta, nuk e praktikoj. Unë muj me ta thonë mendimin tam, Leo, për shembull që kjo çështu, pas një problem. Kërcënime ato nuk I bëj, se nuk mendoj që edhe është detyra jame, reani me bo ashtu, paktën jo nuk. A në planshëm me punë në media, në fakt në Kosovë, zoti Haradinaj, si kryeminist? Si që, unë lirinë e të shprehurit, lirinë e medjave të shmoj, si vlerë. E di që është situatë e ronë edhe për medjat, edhe në është një kohë jo që thjesht, me jetu, me punu, me vepru, e besoj nuk është e letë. Mirë po, medjat e bëjnë punë vetë, nësë mujë mas mirë mi u vleshu, se që më nëjë profesionisti medjav, po menoj që ka lirit medjav në Kosovë, lirit shprehurit, lirit medjav, nuk besoj që na kemi situatë në cenzurat, në rrethana, kur mediat nuk mund mi bo punë vetë, paktën që ata menoj që me ditë nuk e kisha lejuar, që mediat mos me guxu me bo punë vetë, ose gazetarët me qenë të rrezikuma, nuk kisha leju kur në vendin tam që një gazetar mos me mund mi bo punë vetë. Unë personalisht keni pa, ka shkrime vërmut të natyrat mëshme. Thysën, ofenduese, tjera, pa etik në shtë gazetarezi në herë, po. S'po ki qaj po në qështu jemi. Në tema kam lëvë pijanës teme të fundit, referendumin në Maqedoni, votun nuk e kalun cenzusin, pra deshtun me mri 50% votave të parapame për emër dhe për NATO. A cënon kjo stabilitetin në rajon edhe në Kosovë? Pse shqiptarët atje nuk dule në numër më të madh? Pra cilë është, a keni gjyku që situatë Maqedoni që atë ndodhë? Mendoj që ndashtë, ndashtë me dalë ma shumë njerës, ka qenë mirë me dalë me u kalu 50%. Si do që tjetë është e ditëne që fushata për mos dalje, është ma letë se fushata për dalje, tema s'ka qenë as popullore, se është ndrimi e emrit. Me gjatë e shijet një votë pra atyre që kanë dalë, edhe zakonisht me tregu si I njerëzve aktiv në demokraci, ose ata që në aktiv në demokraci, merët që tregus. Pra ata që s'kan dalë, nuk është votë kundër. Një numër I tërë si jetojnë asë Maqedoni? Po mundet me qenë veç neglijensë, mundet me qenë çdo gjë tjetër. Muka jetë. Po se mos vullnet me dalë me votu asa ne as nej, po mund merret si votë edhe neutrale në azë caktume. S'kan pa, se me pa pas vullnet për jo, kishin dalë jo, me pa pas vullnet për po. Unë besoj që Maqedonia do ta vazhdon procesin e ratifikimit të marrëveshjes me Greqinë, me kuvend, me votën parlamentare, edhe unë besoj që Maqedonia shpejt do të jetë antar I NATO-s. Mendoj që kryeministi Zaev, qeveria, institucionet atjeshme janë vetëdijshme se ky është një moment I smushëm për ta, edhe për shqiptarët, besoj gjithë spekti politik e din, I inkurajoj që ta përkrajnë pra këtë marrëveshje dhe antarësimin e Maqedonisë NATO. Vendi I arshëm për NATO jemi ne, pra në alëshohet rendi, që thot populli. Ta shtit du ta thonë kështu shkurt për fund për përmbyllje, është mbi një vetë qeverisje, I kësaj qeverisje. Kam qenë I sfidum, jam I sfidum, çdo ditë me sfida, me vështirësitë qeverisjes. Ju siguroj që punët e Kosovës janë kry, punët për Kosovën, të Kosovës. Nëse për qytetarët e vendit nuk është ndonjë tregues fakti që ushtria e Kosovës po vjen me miratim të aleatit tonë, ushtria është siguria është shteti, çdo gjë tjetër. Ju them se po është një tregues I madh, është një arritur e madhe e vendit tonë. Nëse I kem kalu 2 etafa të procesit liberalizimit,
kanë vetë dhe i ministrave, po na po punojmë për këtë vit. Ju shpresoni në matutin këtë Po vit. punojmë. Unë du të me punu që me ndonë këtë vit, kanë thonë çdo herë kur s'kam thonë që është lehtë. E du ta kuptojmë që kemi sfida fara vetës, nga njerë Është komplikuar në fakt ky proces tash? që mu nga jam thoi njerë që u është nervoz një intervista sepse po bëhë këto varë. Shku se bëhë nervoz ti, për shumë e kini tim ka shtron, edhe ki qef me pa, si me hanë tuk e ndodhë, nuk është qashti eshtë. Nuk është e komplikume, endo tema në tavolin, endo jemi në proces, vetëm nuk bënë mu dekuraju, du të punojmë, gjasa reale keme e marë si vjetë. Okej. Duhon vendimin, nëse shohim Interpolin, nëse e krymë Interpolin këtë vit, për shambull, krymë Interpolin, po e krymë ushtrin. Jemi në proces të liberalizimit, shpesoj me marë vendimin para kështindjeve, vendimin për liberalizim, ose edhe nëse nuk e marrim para kështindjeve që mund do, prap do të shohim kur, do të kemi të qarnin para gjende, kohore kur, po nuk buhet fjallë ma për, s'pëdi që me thonë, për kohën atë gjata. Në fakt, Si që ka dhe skepticizm, du të kuptojmë, nuk është proces i lehtë, na du të me konë shumë serios në punë. Disa procese ekonomike e fëndodhin, do në temat direkt, i kësha lutë të gjithë që ta kuptojnë që kjo është vene jonë. Nëse ka suksese, duhet në gëzojnë, gjë me në mërzit. Në garën gjëdorë, në gjithë të avojmë. Po nëse ka suksese, janë për gjithë ne. Nuk janë veç për Ramushin ose Aleancën, ju e keni pa sa pak ngajmë as Aleancës. Unë besoj e këni vërtetu që nëse ka një zyrtar publik që mas pak t'i ka bërë për partinë e vetë, e mas shumë t'i ngajt për tema nacionale, ma mërmenja që jam. Pe krejt njerëzve, pe krejt kryetare pak të partive, hiç bezitin që da i që marë për në agërën. si që përshifës. Merët presidenti thotë që me akërën më shumë. Ne, po me hanë që unë e sot e pata këshirin dhe i tusë partijës, a beson që i informova, ju raportova për punë që i kemë bërë, nuk thëmë që në gjendin e kemi korrekt, në parti nuk pëllafdohem, po punë të i kemë bo për ven, i kemë bo në shërbim venit, nuk kemë bo punë që vishmi qute partija ose të shpia, po i kemë bo me qute venit. Edhe du me i falenderu gjithë që kanë pas mirë kuptime për kraje, po ju ka të tregoj kur më i gëzum një temen, nuk e di, unë i bona këto vjetë, kom pas në ashtë të gëzime shumë, veç kur më i gëzum një temen, se sa, kur më ka thënë, sekretari Matis në një moment saktum, në një sen dorë që e kishte, pra një dekoracija, dhe shkatën e artë, a janë këta kufit e Kosovës, apo që e mbo flet ti, dhe shpo, sekretar, general, e matutje, e dhe anë e di që Kosova jonë është në regull, nuk ka këthim prafa, do të ecim për para dhe konsolidimit. Pra Kosova ka mu forcu si shtetë. Këta e siguroj, në Kosovë e siguroj qytetarët i veni. Një masë për kufit adhone që ta nëse dëhet një mbrujt. Së më di nëse jem i duhun në fakt për kufit. Edhe një kam ditë, Jo, pyetjet e krymë, vetëm e saru një gjabë, Afrem Shefkiu është që ka që Londën, prokurorisë speciale të Republikës Kosovës, po prap Londa ka met pa prokuror, vetëm një serim. Me qenë se u përmend gazetarët e televizionit shtatë në nëftun. Jo, aje ka bërë punën e profesionistit, da unë në respektaj gjykatësin, prokurorin, vendimet e ligjit nuk i nguqi, po ato poteren që u bërë pa e përmbyll Londën edhe kritika që u kanë bërë sistemit, të jam i detyru me e reflektu. Tash ne kemi takimin e radhës trendeve të ligjit së shpejti, e bisedojmë, janë gjitha këtër. Bisedojmë emigracionin, rastet e shënjestrume, në takim të trendeve të ligjit, marrin pjesë BE-ja, marrin pjesë Amerikanët, marrin pjesë spekti politik, shkojmë ka qumja porosive, për shembull me zotin Mark Rutte, me kryeministin e Ronit dhe kryeministe. Thash me liberalizim vizave, nuk të bim as emigranta, as kriminal. Bim partner edhe konsumator për ekonomit e juja edhe për shoqërinë tonë, ka që ki. Nëse na jep drejten me tregue se jem partner, i mundson edhe vetës një partner më shumë. Ju lusim si Evropë që na derën, mos e. Unë besoj shumë që do të shkojmë ka liberalizimi vizave, po duhet i lust gjithë edhe mediat, më ka arë shumë mirë për një letër që kanë qu plot shoqëri civile e tjerë, dhe mirë kur deputetë e opozitës si thojnë ato vlerësimet e duhura, nuk ka qeveria perfekt, nuk ka rendi dhe ligji perfekt, nuk ka luftimi i korrupsionit perfekt. Na jemi, unë vetë jam vetë kritik, por nuk duhet me dëmtu
Pra marrin, sepse për ju siguroj, nëse marrin liberalizimin e vizave, nuk nalet lufta kundër korrupsionit, as kundër krimit, bile vetëm sa ka morrit. Sa ka moshtu se na shkojmë ka statusi i kandidatit në BE. Kur shkon drejt statusit kandidatit në BE që mund ndjesën e vitit që vjen me apliku. Ju e dini si shpresohen kriteret luftë kundër korrupsionit dhe krimit. Edhe s'ka arsye kërkosh mu mërzit nëse ka hallin të luftimi i krimit, ose me pengu liberalizimin. Me liberalizimin vetëm sa përshpejtohet momenti kur vërtet shkohet matutje. Ju faleminderit atë. Faleminderit shumë, zoti kryeministër. Shikues nderuar, kemi qenë sonte me kryeministrin e Kosovës, zotin Ramush Haradinaj, bashkë shihem nesër mbrëmë, natën e mirë.